Mirëmëngjes të gjithëve, mirë se vini në dita jona A2CNN. Sot është e... Sot është e mërkurë. Sot është e mërkurë, data 26 qershorë. Na po lëm shka ndonjëherë, kështu që mos ta. Hapën dy sy diku ve qershorë, është frikshme. Po ikën java jemi mes javës dhe thuajse pastaj ditët rrjedhin vet. Por për çfarë do të flasim sot? Pak nga të gjitha, ajo që është më e veçantë e ditës së sotme është që kemi nisur Armendin drejt Beratit të shtrë rrugës. Dita jonë Berat sot, do të shohim shumë gjëra nga Berati, kulinarinë e vendit atje, të ftuarit e Armendit, edhe rrugës sigurisht do ta kapim Armendin diku ku është për ta dhënë ato informacionet e para. Por do të shohim pak edhe përfaqësimin e kombëtares shqiptare të lodhur në kampionatin evropian në syt e një akademiku siç është Artan Fuga, i cili e ka shoqëruar të gjithë evropianin këtë vit me komente pafunde dhe me komente mbi komente atje të tifozëve, debate që janë bërë në statusit e profesorit. Ai do të jetë në studion ton pas pak edhe ne do ta pyesim ata ngacmojmë pak përse dhe ai ngacmon tifozët aq shumë ndonjëherë, sepse mua më thoshte që gjitha i kam shkruar me bindje të tjera. Do të kemë në reagime, po patjetër është pikë e tij. Mirë, por ju përmbledhim pak a shumë tani se për çfarë do të flasim, temat e ftuarit tanë. Si që thamë, dita jonë sot shkon në qytetin e Beratit. Kemi vizituar për gjatë këtyre javëve qytete bregdetare, liqenore, por sot do të përqendrohemi tek turizmi kulturor i nxitur dhe nga trashëgimia jonë. E ku ka më bukur se në Berat, në qytetin 2400 vjeçar, që është pjesë e listës së UNESCO-s. Ju tregojmë sot për vendet më të vizituara dhe sitet arkeologjike, kulinarinë vendase dhe përshtypjet e turistëve. Mbi gjitha është dhe enigma që na shoqëron të gjithëve, qyteti i 1001 dritareve apo i 1001 dritare. Si qëndron e vërteta? Pas pak do të lidhemi me Beratin, kështu që qëndron me ne. Paraqitja e kombëtares shqiptare në këtë evropian lashije nga më të ndryshmet në radhët e tifozëve, dikë e bëri shumë krenar, dikë e gëzoi mjaftueshëm. Të tjerë preferuan të ishin pak më të ftohtë në gjykim, duke mos i kursyer edhe kritikat. I tillë është shfaqur edhe akademiku i mirënjohur Artan Fuga, i cili në rolin e tifozit këtë herë ka ndarë shumë opinione me ndjekësit e tij në rrjetet sociale në lidhje me lojën e zhvilluar nga kombëtaria, të cilat shpeshherë kanë marrë replika. Profesor Fuga do të jetë sot me ne në dita jonë në orën 8:30 për të ndarë mendimin e tij dhe pikpamjet ndryshe nga shumica. 26 qershori në gjithë botën një dhe si dita ndërkombëtare kundër abuzimit me drogën. Si pas të dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, të paktën 15.3 milion persona në gjithë botën kanë probleme si rjedhoj e përdorimit të narkotikëve. Ndërko që edhe në Shqipëri vjetre një shtim i numrit të personave që konsumojnë këtë lëndë narkotike, por për këtë do të flasim dhe ne sot në dita jonë me ekspertë të kësaj fushë të cilët do të na tregojnë me më shumë detaje për gjendjen e vendit tonë dhe mbi gjitha se si mund të dilet prej saj. Sot e nisi programin me një shprehje nga një mendje e madhe, nga një mendje e ndritur, ndoshta nga mendja më e madhe e gjitha kohërave. Ndoshta. Themi Einstein, pastaj aty rrim dhe dëgjojmë se çfarë ka thënë. Ka thënë kaq shumë dhe ka kaq shumë shprehje të tij, saqë shpesh herimi edhe në dilema këtë përzgjedhje. Kjo që kemi zgjedhur sot është një nga më të bukurat, them të drejtën. Po, është shumë e bukur sepse flet shumë dhe mund ta kemi kështu prezente në jetën tona gjatë çdo dite. Mund kemi raste nga më të ndryshme. Ja çfarë thot ai? Çdo njeri është gjeni, por nëse e gjykoni një peshk nga aftësia e tij për të ngjitur në pem, ai do ta jetojë tërë jetën duke besuar se është budalla. Apo i paaft. Thotë Albert Einstein, sa e bukur. Pra, të tërë duhet të dimë se ku e kemi atë të veçantën tonë, talentin tonë, të investohemi aty dhe mos bëjmë atë që ndoshta të tjerët e bëjnë sepse ne jemi, si mund ta them, ne jemi gatuar ndoshta për diçka tjetër. Për diçka tjetër, absolutisht. Edhe mua më vjen në mendje edhe kur mërziten për shembull ndonjëherë nxënësit apo studentët, pse nuk po dalin mirë te njëra lëndë? Ndoshta janë më të aftë dhe më të mirë në një prirje tjetër, dhe nuk është e thënë. Absolutisht. Por Albert Einstein, për gjithë ata që e njohin dhe nuk e njohin, tani që nuk e njohin, nuk besoj që të ketë shumë, është një nga shkencëtarët më të famshëm të shekullit të 20. Në vitin 1921, mori çmimin Nobel në fizikë për kontributin e tij në fizikë teorike dhe evolucionin e teorisë kuantike. Einstein është gjithashtu i njohur dhe si një mendimtar i lirë dhe është prehur për një sër çështjesh humanitare globale. Ai botoi në vitin 1905 veprën e tij më të rëndësishme dhe një nga dokumentet më të mëdhenj të shkencorë në histori që titullohet Teoria e Relativitetit. U largua nga Evropa kur në 1933 erdhi në pushtet Adolf Hitler. Fizikanti u vendos në Shtetet e Bashkuara ku punoi në shkencë në New Jersey. Albert Einstein vdiq në moshën 76 vjeçare. Dhe për gjithë ata që duan të dinë më shumë ose kanë pak kohë dhe nerva për të lexuar një libër, Oppenheimer është filmi më i përshtatshëm për par pak edhe për të kuptuar se kush ishte pikërisht ky njeri, një njeri që influencoi botën. Absolutisht, dhe ai na thot me të drejtë që nëse gjykon një peshk nga aftësia e tij për të ngjitur në pemë,
ai do të jetoj të rjetën duke besuar se është një pudala, kështu që keni parasysh takimi gjithë parasysh të shprehjes. Ose për të gjykuar një shimpanze për të notuar në nuaj. Kjo është e kundërta. Mirë, e nisëm këtu ditën e sotme me Einsteinin dhe mendimet e tij të mençura dhe qëndrojmë pak tek aktualiteti, çfarë ka ndodhur 24 orët e fundit. Janë sa gjëra që ishin me vërtet trishtueshme kanë ndodhur, sidomos ato që vijnë nga spitali onkologjik, por ju a tregojmë tani me detaje. Skandal nga mjekët e onkologjikut të qendrës spitalore universitare Nën Tereza, të cilët gjykata i vendosi dje në masën e sigurisë. Skema u zbulua pas denoncimeve të sëmurëve që trajtoheshin me kimioterapi. Dosja tronditëse e prokurorisë zbar di bisedat të pacientëve me mjek dhe jo vetëm, se si koordinoi dërgimi pacientëve nga shteti tek privati. Ilaçet ndërkohë gjendeshin në farmaci jashtë onkologjikut. Gjykata e posaçme apelit la në fuqi dënimin me 2 vite burg ndaj Alfred Bellerit, duke i dhënë formë të prerë deklarimit fajtor të tij për korrupsion në zgjedhje. Ky vendim i heq përfundimisht mundësinë Bellerit për të marrë detyrën e kryebashkiakut të Himarës dhe i hap dritën jeshile mbajtjes së zgjedhjeve të reja në këtë bashki. 10 arrestuarit të laboratorit të kokainës të frakullit të Fierit do të vuajnë në total 89 vite burgim. Ata përfituan nga gjykimi i shkurtuar. Gjykata dënoi ish-kryetarin e komunës, Viktor Cervanaku, dhe djalin e tij, por policia nuk mundi dot të bjerë në gjurmët e kimistëve kolumbian. Bashkimi i të gjithë demokratëve dhe i opozitës në një front vetëm, si dhe krijimi një qeverie teknike, janë dy pikat kryesore të rezolutës së Partisë Demokratike që pritet miratohet nga Këshilli Kombëtar në mbledhjen e ardhshme. Ne tani flasim si për herë dhe shpeshherë në këtë periudhë për turistët, sepse mijëra të tillë kanë vizituar Gjirokastrën çdo ditë dhe ka ky fluks shumë pak prej tyre në fakt vizitojnë muzeet brenda kalas, ai armëve dhe muzeu i Burgut janë shumë interesant. Dhe shkak është fakti që turistët duhet presin bilet veçantë për muzeet që administrohen nga bashkia dhe bilet veçantë për kalan që administrohet nga Ministria e Ekonomisë dhe Kulturës. Fluksi i lartë i turistëve në Gjirokastër kanë zgjedhur në parë problematike në administrimit të siteve kulturore dhe historike, që kanë interes të lartë nga vizitorët. Mjafton një vëzhgim në këto ditë kur fluksi i turistëve është i lartë dhe nuk është e vështirë të konstatosh që ndërsa Kalaja frekuentohet nga një numër shumë i lartë vizitorësh, Muzeu Kombëtar i Armëve dhe ai i Burgut që janë brenda ambienteve të kalas janë thuajse bosh. Kalaja e Gjirokastrës vizitohet nga mijëra persona çdo ditë. Ndërsa, Muzeu i Armëve, i ndodhur në brendësitë të kësaj kalaje, është thuajse i zbrazët. Shkaki i kësaj është pagesa një tarife ekstra prej 200 lekësh për hyrje në këtë muze. Turistët refuzojnë të paguajnë, ndërsa menaxhimi mbetet një problem i madh. Në fakt, ky disnivel i frekuentimit pohohet edhe nga përgjegjësit respektiv të Muzeut të Armëve që varet nga Bashkia e Gjirokastrës dhe Kalas që varet nga Ministria e Ekonomisë dhe Kulturës. Aktualisht për vitin 2024, Kalaja e Gjirokastrës është e vizituar në 80.000 vizitorë në ditën e sotme që po flasim, me një trend rritje rreth 50% krahasimisht me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Si vjet për këtë periudhë që flasim është 4.930 vizitorë. Diferencë e madhe me hyrjen e turistëve në Kalaj. Sigurisht që është diferencë e madhe, pasi kjo nuk është problematikë që është vetëm sot, është ndër vite, është problematika e dy biletave që jepen, një në hyrjet Kalas dhe një në muzetan të Kalas, do me. Ndërkohë, si vizitorët vendas, ashtu dhe ata të huaj, shprehen se një bilete për bashkët, për muzet dhe Kalan, do t'ishte më efikas, jo vetëm për ta, por edhe për të joshur vizitorët që të njihen me historinë. A është normale që të paguash dy bileta në të njëjtin muze? Jo, nuk është normale, absolutisht për mua. Se paguam poshtë, paguam edhe këtu. Se së është gjithë drejtë. A është normale të paguash dy bileta në të njëjtin muze? Nuk është normale, po... Këtë po bisetoja pak më parë dhe me të dashurën, që ndoshta do të ishte më mirë të kishte një biletë për bashkët, si për Kalan dhe për muzet që ndodhen brenda saj. Edhe pse për këtë problematik, si përfaqësuesit e Bashkisë së Gjirokastrës, edhe ato të Ministrisë së Ekonomisë dhe Kulturës, janë shprehur disa herë pro një bilete të përbashkët, deri më tani nuk është bërë asgjë konkrete. Eh,
Mirë është që në fakt ti kem ta kem një pak më të lehtë që edhe turistët të mos lodhen sank tej për të vizituar këto site turistike që kemi, siç është në fund fundit në të gjithë botën. Por që një nga temat sot lëm pak turizmin edhe përqendrohemi tek ajo që është dita ndërkombëtare e luftës kundër drogës, është ditën e sotme. Ne duam që përmjet një sondazhi të marrim pak edhe përshtypjet Që janë shqiptarët nëse kanë ndryshuar apo jo qasja e tyre ndaj drogave. Sepse ne kemi bërë shpesh këtë pyetje me thënë vërtetën në sondazhet tona për legalizimin e kanabisit mjekësor në Shqipëri dhe donim ta rikthenim sërish në vëmendje duke qenë se siç tha Krisi sot është dita e luftës kundër drogës, është temë aktuale, temë që ngjall debat dhe ju kemi bërë prapikërisht këtë pyetje dhe me sa duket 44% janë dakord, pra që të legalizohet, ndërsa jo 53%. Që nuk është ka një diferencë ta shohësh atë, janë gati 4000 vota dhe mund të jemi diku tek 55-45%. Edhe pastaj ka dhe arsyetime dhe komente nga më të ndryshmet, përderisa po e mbjellin dhe po përfitojnë vetëm disa, pse mos ta legalizojmë, thot dikush. E ka legalizuar shoqëria duke e përdorur masivisht, thot dikush tjetër, pra duke qenë se qarkullon, fundi a le ta legalizojmë. Vetëm për pacientët që kanë probleme psikologjike dhe psikiatrike me rekomandim nga mjeku, këtë mbetet për ta vërtetuar, që thot Aldairi, jo më shumë se sa një cigare në ditë është bimë mjekësore, ndërsa çfarëdo lloj ilaçi ka efekte anësore, thot ai. Por dikush tjetër është dhe i shqetësuar sepse thot e pse duhet legalizuar që të na shkatrojë akoma më shumë se më thënë, duke qënë se kjo shkatrim pasaj do të bëhet legal, pra ka qëndrime edhe pro dhe kontra. Shkoj pak të prej ignorancës populore, kjo bim ka mira përdorime mjekësore dhe jo vetëm, shteti duhet ta trajtojë si inovacion dhe bonus ekonomik. Kështu që janë të ndarë teleshikuesit, sepse edhe tema është teme fort, është temë që ndoshta mungon pakës dhe informacioni, se cilat janë dhe anët, po themi kështu, përfitimet nga legalizimi i kanabisit mjekësor. I kanabisit pra në vendin tonë, por da diskutojmë të temë në fund të programit. Tani, je gati për motin. Tani, jam gati për motin, sepse... Muan ka përshur shumë ngjesi sot. Po, sot po. Sot e ndiva dhe unë që ishte pak më freskët, dje par dje... Dhe ma shumë ka përshur. Ngjesi sot. Për qaj do qatër ndi sot? Sikur, e di, Tanja e po ta them, duke që nëse në mëgjesë herët unë shikoj dhe mediat. Një nga lajmet kryesore që hapen tëra mediat që sot do të bjeri një super shi me stuhi, me breshër. So? Edhe unë gjela, thashmë s'ka marrë dhe qatër, po tani në thua e ti. Ne e thajmë që di që në presim reshje sot, kryesisht në veri dhe veri linje të vëndit, rezikohet pjesërish do të thosha qyteti Tiranës dhe Elbasani, por kryesisht i kemi në veri lindje. Këto stuhi të cilat e një kemë patur gjatë gjithë këtyre 4-5 ditëve të fundit. Si ata që ranë me breshër në juglindje. Po, herë në juglindje, në lindje, në veri lindje, nuk është se ka reshje për të gjithë ata mëngjes të ndërruar shikues që kemi filluar me këtë lajmin e rrëmbeshjeve dhe stuhive. Sigurisht që do të ketë prezencë reshje, bëhet fjalë për zonat malore, ne kemi thënë çdo ditë që për shkak të temperaturave të larta her pas here kemi fuqizim të vranësirave në pjesën e dytë të ditës, rrjedhimisht rrëmbeshjeva të shkurtra dhe stuhi breshëri, por nuk bëhet fjalë për gjysmën perëndimore të territorit shqiptar. Do të jetë me kthjellime në pjesën e parë të ditës, shumë shpejt pa ardhurën dhe mesdita do të ketë vranësira të dukshme në të gjithë territorin shqiptar, por i ashtuar jugun i cili vijon skaj jugor dhe jug perëndimi, pra brigjet e jonit mbeten me kthjellime edhe pas mesditës, ndërsa pjesa tjetër do të ketë vranësira të dukshme. Do të ketë zhvillim të vranësirave rreth orës 3-4, kryesisht në veri lindje dhe një pjesë të lindjes, si jo në të gjithë territorin shqiptar, aty ku pritën dhe rrëmbeshjeva të shkurtra. Sigurisht që zonat veri lindore të Tiranës dhe një pjesë të Elbasanit rrezikohen nga këto rrëmbeshjeva të shkurtra, por nuk bëhet fjalë për rreshje masive dhe me gjithë përfshirje të Tiranës, Elbasanit apo qyteteve të tjera të shtrirës perëndimore. Çfarë vlen theksohet është fakti që mëngjesi sotëm paraqitet relativisht i freskët, edhe në mesditë një pjesë e mirë e territorit shqiptar do të freskohet, por sërish mbetet, do të ruhet një maksimum prej 36 gradësh, megjithëse në zonat të izoluara dhe bëhet fjalë për lokalitetet të caktuara të Elbasanit dhe Beratit, pra zona të izoluara ku termometri do të qëndrojë rreth 36 gradëve. Mjaft e ndjeshëm do të jetë rënja e temperaturave të mesditës së sotme në zonat lindore dhe kryesisht në veri lindje aty ku ne presim edhe rreshjet. Sigurisht dhe në zonat malore në jug lindje, megjithatë dhe në zonat malore maksimumi edhe për ditën e sotme do të mbetet tek 30 gradët, ndërkohë kemi 30 deri në 33 gradë Celsius do të jetë maksimumi ditës së sotme në zonat bregdetare, shtrirë nga Velipoja deri poshtë në Sarandë ku drejt jugut termometri shënon vlera më të larta.
edhe përgjithsisht në shtrim perëndimore, përfshirë dhe kryeqytetin, termometri do qëndroj tek 33-34 gradë Celsius. 36 e kemi lënë në grafikat e motit, vetëm për zonat izoluara të qendrës dhe jugu do thosha, qarku i Beratit dhe Elbasanit, sërish në lokalitetet caktuara do të kenë temperatura rreth 36 gradë Celsius maksimumi i ditës së sotme. Rrebeshet kryesisht në veri lindje të territorit shqiptar, aty ku rrezikohet edhe për stuhi i breshëri gjatë pas ditës së sotme. Ky është i gjithë informacioni për motin sot, do jemi dhe dyert të tjera së bashku me motin rajon, është Kosova, paraprakisht po them Kosova dhe Maqedonia, shumë keq. Ashtu ëh. Me këto suhit që ju i keni parë shumë më herët dhe në mediat sociale, por Shqipëria shumë më pak se sa Kosova dhe Maqedonia, me gjatë të pas 30 minutash do jemi sërish së bashku. Shumë mirë. Super, Dania, faleminderit. Shkojmë pak tani te kalendari i datës 26 qershor, shohim pak se çfarë ka ndodhur në historinë në këtë datë dhe rikthehemi pak edhe me trafikun. Një 1906 mbahet eventi i pari garave automobilistika Grand Prix në Francë. Ajo mbahet në rrugë publike të mbyllura jashtë qytetit të Le Mans dhe u fitua nga hungarezi Ferenc Sis. Një 1945 karta e kombeve të bashkuara është nënshkruar nga 50 vënde aleate në San Francisco. Kjo kartë artikuloi një angazhim për të mbështetur të drejtat e njeriut dhe qytetarve, lirive të votës, shprejes e të tjerë. Sot, kjo kartë është baza kryesore mbi të cilën u themelua OKB. 1960, gjatë luftës së ftoht, presidenti i SHVA-ve John Kennedy bajte e fjalimin historik Ich bin ein Berliner, duke nënvizuar mbështetjen e SHVA-s për Gjermaninë Demokratike Perëndimore. Kjo erdhi më një herë pas ngritjes së murit të Berlinit dy vite më herët. 1968 lindi në Milano Paolo Maldini, ish futbollist italian që luajti me kombëtaren dhe me Milanin. Ai vlerësohet gjerësisht si një nga mbrojtësit më të mëdhenj. 1989 Kombet e Bashkuara caktojnë 26 qershorin si ditën ndërkombëtare të luftës ndaj drograve dhe trafikimit të paligjshëm të tyre. Kjo datë u caktua në respekt të Lin Zexu, i cili shkatëroi tregtin e opiumit, duke hedhur në fund asaj pak para luftës së parë të opiumit në Kin. 1993 lindi këngëtarja Ariana Grande. Ajo është një këngëtare, kantautore dhe aktore amerikane. Grande është 100% me origjinë nga Italia dhe e shpreh shpesh këtë. E quan veten e saj si gjysmë siciliane dhe gjysmë abruze. Grande cilësohet si një prej zërave më të mirë të gjeneratës së saj. Jedhe një sy artës trafiku të një në këtë mëngjes të së mërkurës, se si do tjetë, nuk e di gjatë këtij mëngjesi duke kaluar orë, tani është mirë, tani është qetë, tani na gënjen pak ky trafiku. Duket sigurisht mirë. Megjithatë, pak lëvizje ka, nëse bëjmë këtë vertikale këtu në hartën e kryeqytetit nga gjysma lindore do të gjejmë pak më shumë qarkullim në këto momente. Dhe duke filluar që nga ish stacioni i trenit këtu në fundin rrugës barikadave dhe tek rruga Reshit Petrela, ka pak trafik edhe në fundin e bulevardit Zogu i parë dhe pastaj diçka tek rruga e Dibrës deri përpara qytetit UTS. Këtu poshtë tek kryqëzimi i Hoxha Tasim shohim pak trafik edhe këtu me drejtim për nga pazari i ri, zbritja nga rruga Bardhyl dhe ngjitja nga Arkitekt Kasemi ose duke shkuar pra nga Bryli në drejtim të Hoxha Tasimit. Pikërisht ky kryqëzim ka pak lëvizje, por qarkullimi i shtuar paraqitet edhe tek Gjanfizek Keko. Jemi këtej pasi kalojmë zonën e Xhamllikut tek Sadik Petrela. Shkojmë pak këtë vargun e gjatë këtu. Këtu mund të keni vonesa tek Sadik Petrela edhe kryqëzimi me Gjanfizek Kekon. Deri këtu pastaj nuk shoh të ketë më trafik. Pak më poshtë, tek Bryli edhe atje, duket sikur ka një lëvizje pak më të shtuar. Është kjo rruga Kont Leopold Bertolt tu, që të nxjerrë në zonën e Brylit, por edhe të dyja drejtimet pak edhe nga Materniteti i Ri, edhe këtej për shkuar nga Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme, ka pak trafik,
Trafik edhe këtu tek rruga Ali Demi, sa po kaloni shkollën 9 vjeçare 1 maj. Trafik mund të themi edhe tek ish parku i shtat xhuxheve ka këtu te fundi rrugës së Elbasanit, megjithatë janë vargje të vogla, të kuptohemi, nuk është se ka një trafik që do të jetë shqetësues apo problematik për ju sot. Në pjesën tjetër, në gjysmën perëndimore të artës së qytetit, tek rruga e Durrësit pak trafik, në fundin e rrugës së Kavajës, kur vini nga pallati me Shigjeta, dhe shumë pak tek stadiumi Selman Sërmasi, diçka që është në lëvizje e sipër. Mbetet pa trafik edhe sot, mund ta themi me plot gojë zonën e kombinatit, e cila në rrugën konferenca e Pezës ka shumë pak prezente ngjyrën e kuqe. Diçka edhe këtu tek rruga Besim Alla, ndërkohë që Teodor Keko mbetet kompleti boshatisur, është në 7:20 minuta, po ashtu edhe autostrada Tiranë-Durrës. Ka trafik në fakt tek kthesa e Kamzës, sot është i dukshëm, është pak a shumë ajo që ndodhë çdo ditë, në këtë orë të ditës, trafiku i atyre që janë duke ardhur në drejtim të kryeqytetit tani, këtu pikërisht tek kthesa e Kamzës, ndërkohë që pak trafik shfaqet edhe te rruga 29 nëntori, është kjo rruga krah këtu, le të themi fundit të rrugës Dritan Hoxha, ajo që të drejton gjithashtu për në autostradën Tiranë-Durrës. Autostrada Tiranë-Durrës për momentin paraqitet okay, e boshatisur, nuk ka trafik, edhe pse ka qenë pak me rrezik mëngjeseve edhe në këtë orë të ditës. Ka pasur ngarkesa me trafikun atje. Po jam kurioz të dim se si ka bërë rrugën Armand Pire, i cili është drejtuar Beratit. Kështu që me kalkulimet e mija, besoj që duhet jetë të ndej nga Lushnja, ndoshtë. Tua, ja, ta shohim. Ose mu da këtë kaluar pak Lushnjën. Ma pëlqen shumë kjo, ky plani, do më thënë, plani i pari, lidhjeve tona me gazetarët anë që nisen në përrukët e Shqipërisë, më pëlqen shumë. Më thuaj bingo, Armand. Ku je? Kemi një panoramë shumë bukur, nuk jemi në Lushnjë, nuk jemi në vi ajrore me Lushnjë, por kemi zgjedhur që këtë mëngjes ta bëjmë nga Elbasani, nga rruga e Elbasanit. Okay. Sa po kemi lëmë pas Belçin dhe jemi fix në zonat e Dumres, pra janë disa varkbale të jashtëzakonshme, ku ne po shoqërojmë gjithë rrugën tonë për në Berat. Për në Berat. Destinacioni ynë final për këtë Për këtë javë, kemi zgjedhur Beratin si një nga qytetet më të bukura, antike, ikonike, quheni si nuk ka dera, as liqen, nuk ka turizëm veror, por ka turizëm gjithvjetor. Pra të cilën Berati vetë ofron për sa i përket faktit një qytet 2400 vjeçar, i cili ofron shumë me lagjet e tij karakteristike, rrugicat, kalaja, një nga kalat e banuara, një nga kalat e vetme të banuara ndoshta në Shqipëri, por dhe në Ballkan, dhe ofron, le të themi, një panoramë të jashtëzakonshme sa i përket atyre turistëve të cilët janë të mahnitur nga trashëgimia kulturore, dhe në Berat mund të gjejmë pa frikë rrëth 500 apo më shumë site arkeologjike apo zona të caktuara ku mund të shkrepin një foto apo të shohin gjurmët e historisë sonë të lashtë që nga kohë lirëve apo fisëve desare që kanë qenë vendbanuese në Berat. Ne do të shohim se si është turizmi në Berat përgjatë këtyre viteve, përgjatë vitit 2024 po ashtu të çfarë ndodh me ata cilët vizitojnë Kalan, por nuk do të lëmë paprekur edhe pjesën e gatimit dhe mbi të gjitha. Po. Pyetja e pamshme. E pra. Hë, si është 1001 apo 1 mbi 1? Kështu që mendon që do ta zgjidhësh trenin apo nuk më lejohet marshi. Unë jam e Muçova, nuk më lejohet marshi gabimit, por do ta zbulojmë pas pak, do ta marrim edhe si thua është konfirmuar nga përfaqësues bashkisë apo edhe ata të cilët si thua punojnë çdo ditë me Beratin, punojnë çdo ditë me turistët për të mirëpritur ata dhe për t'i dhënë ose për t'i shuar gjithë kuriozitetin e madh sa i përket Beratit. Një nga qytetet, si thua, një nga dy qytetet e përfshirë në listën e UNESCO-s sa i përket gjithë arkitekturës së tij që ofrohet bashkë me Gjirokastrën. Por pas pak do zbulojmë shumë, besoj se do të kënaqemi një ditë sot të bukur në Berat dhe mbi të Beratit janë fantastike, por nuk do t'ju tregojmë hapas. Nuk besoj që nuk dallohet që ka një lidhje të veçantë Armendi me atë zonë anë Berat. Ne kemi propozoi vetë për të vajtur atje, kështu që kaq kuptohet. Na trego pak dhe shokët e udhimit tënd je me Onin operator mos gaboj dhe Atëherë jam me operator Clinton Kamberin dhe Gent Buskajn, shoferin. Super, atëherë me nga dalë, si shtemi gjithmonë, kur kemi të lidhjen e parë, mos u nxitoni, respektoni
rregullat edhe po mëngjesin ku se erën e fundit ndivjak dole me byrek me dhall sot ku do ash për mëngjes si tregon do të apo nuk i tregon sot kishim po diskutonim çfarë me Gentin ka marr petlla me vete po e gënjeva në thonjza kështu që do presim ti ham berat prandaj nuk okay mir Genti reziston isha përgatitur por tash nuk dua të ngopem pra nuk dua të shkoj ngopur në berat po pra që ti mas shkosh në berat i ngopur e vërtet është pastaj s'ke vënë për të vuar ato gjëra atje po shkon puna po gjithsesi Armand okay faleminderit dhe të presim pas pak përsëri kur të mbrish atje me stacionin tënd të rrugës. Me kujdes rrugës. Mirë, shohim pak edhe titujt kryesorë. Koha për mediat. Adu CNN-in fillimisht dhe do të shohim shpejt e shpejt edhe CNN-in çfarë shkruhet në faqen e parë. Ja, pak edhe faqen për të parë dhe titujt kryesorë. Dhe ja ku jemi 9 muaj mungesë, Kurti takohet sot në Bruksel me Vučić. Është takimi shumë pritur, natyrisht në praninë të Borrell, të shohim nëse do të ketë rezultat dhe çfarë do të sjellë pikërisht ky takim. Shohim më poshtë, kemi Europianin, Anglia zhgënjen ndaj Slovenisë, eliminohet ndërkohë Serbia. A është djali i Fredi Bellerit, kandidat për bashkinë e Imarës, është kjo pyetje që është ngritur në debat me Alvar Lishanin Brëm, dhe Dule është përgjigjur pra pikërisht në brëndësi të faqes gjeni dhe përgjigje ndaj komentet dhe argumentat e tij. Surpriza e grupit D, Austria lë pas Francën dhe Holandën. Na duhet 3 pikshi, duhet të luanim në sulm, ishtë sulmuesi Komtares, Rakli është në këtë rast, ishtë futbolisti ka kritikuar edhe skemën që kanë ndjekur Silvinho. Laboratori kokainës në Frakull jepen dënimet për 10 të akuzuarit, është një tjetër lajmë. Orientonin pacientët tek privati, shkarkojnë nga puna mjekët e përfshirë në skandalin e onkologjikut. Më pak ta që mund të ndofë, po që të shojnë, po se çfarë do të ndodhë. Ndërkohë Komtarja ka zbritur në Rina, Silvinho ka zbuluar nëse do të vijojë të jetë më trajneri i Shqipërisë. Rrugë të bllokuara dhe përmbytje, moti i keq ka përfshirë Italinë, ndoshta është pikërisht ajo çka presim të paktën, siç tha edhe meteorologja jon Tanja Porja në pjesën veriore të vendit që të ndodhi ditën e sotme. Nga punëtor tek taksat, problemet e pasgjithura të biznesit janë këto titujt kryesor, po ndale me kaq sepse mbasa kemi shumë kohë shohim CNN-in dhe i shohim ndoshta një moment të dytë. Do të kemi mundësi po për të bërë një përditësim faqes gjatë programit. Ky është gjaku idealit tim, ky është titulli kryesor në faqen e partë të CNN-it i referohen absolutisht në ngjarjeve që vijnë nga rripi i Gazës, nga lindja e mesme atje, zhvillimet që kanë të bëjnë me luftën. Ndërsa Izraeli përshëndeti shpëtimin e 4 pengjeve, një familje palestineze rrëfen tmerret e gjakderdhjes, plumbave dhe rrahjeve. Në brigjet e Gazës, kamion me ndihmë dalin nga skela ushtarake amerikane, por vetëm për të qëndruar të pahapura. Imazhet nga deti tregojnë shkatrimin e bregdetit të Gazës pas muajsh lufte. Fëmijët e Gazës, thuhet këtu në CNN, po vdesin nga uria. Izraeli së shpejti mund të hartoj hebrenj ultra-ortodoks. Çfar do të thotë kjo për luftën dhe për Netanyahu? Shohim të tjera zhvillime, Julian Assange lirohet pas pranimit të fajit, ishte dhe lajmi që pushtoi të gjitha faqet e para një ditë më parë. Kina paralajmëron kundër ciklit vicioz, shkruhet këtu, të shkëputjes nga perëndimi. Ndërkohë që kemi presidentin e Indis, Narendra Modi, që bëhet gati për të vizituar së shpejti Moskën, e thonë zyrtarët e shtetit dhe media ruse. Pak më tutje, Shtetet e Bashkuara lëvizin drejt lejimit të kontraktorëve ushtarak amerikan që të vendosen në Ukrainë. Ndjekim më poshtë të tjera zhvillime në faqen e parë të CNN-it, Assange po kthehet në Australi lirë, ja çfarë dim për marrëveshjen e tij për pranimin e fajësisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një opinion çfarë pret Assange në Australi. I shefi amerikan i Intelit reagon ndaj marrëveshjes së fajësisë së Assange, është edhe një kronik këtu. Prej gati 2 minuta është e gjeni në faqin e partë CNN-it. Presidenti Kenia si quan protestat tradhti pasi policia që lonë drejt për drejt mbi demonstruesit. Motrës dhe mbesës së Obamës u hodhën gaz docielës, nërsa protestat në Nairobi përshkallëzohen. Tjetër analizë, këtë erë për debatin presidencial, kontrasti i natës së debatit Biden shpreson të fitoj zgjedhjet 2024-s. Ajo është në një vend vështirë, Ty Cobb, mbi gjykatësin Canon që dështojt vendosë në çështjen e dokumenteve të klasifikuara të Donald Trump. Shohim këtu, në tutje, një nga vendet më të rrezikshme në botë është shtëpia e këtyre gjitarëve në migrim, thuhet në faqen e parë të CNN-it, këto pjesë të Picasso-s, janë të disponueshme një tjetër lajm pastaj në tualetet e grave Aulona janë vendosur atje
Mhm. Ja ta shohim pak, ta zmallojmë këtë foton. Imagjino. Imagjino. Të futesh në tualet dhe të gjesh një vepër të Picassos, ha? Duhet jetë kohë shumë me shije, me kualitet që e kalon atë. Ajo që më bëri përshtypje këtu që pash dhe për çka folëm edhe dje, këtu flet pikërisht për filmin ne diskutuam pak dje, për premierën e filmit The Notebook. E komenton dhe CNN-i sepse janë bërë siç e thamë ne dje 20 vite nga premiera e këtij filmi, ai filmi që ka bërë për të qartë të tërë etj. Një romantik më të trishta sot. E kemi edhe ne këtë lajm pikërisht tek CNN. Një nga filmat romantiko trishtues, ha? Le ta themi kështu që na ka bërë të qajmë të gjithë këtë vit. Dhe kjo më kuriozoi shumë, shife pak tani. Kjo është moda interesante. Burrave. Këtë një pjesë të këtyre arrita ta shoh edhe vet. Alona se më rastisi fundjava atje. Çfarë propozon moda së fundmi pikërisht për veshjet tuaja, nëse do të kishit guxim ti mbani, si ja dhe kështu. Okej, kjo është si një vepër arti deri tek. Jo, dakor. Ja, kështu. Në ndonjë koncert muzikor për shembull për një shfaqje disa minuta, okej, por nuk e di, do të kishit. Kështu që këtu stanojnë, po jo, në Paris pse jo? Paris do thuaj se në atë kontekst, jo. Po pse jo? A dini nga këto sallat arrita ta shija edhe vet. Alona ishin njerëzit mbledhur kështu edhe qytetarët e tjerë nëpër xhamat e këtyre ndërtesave që vetëm filmonin sa të mundeshin atje edhe shfrytëzonin në atë rastin për të parë se ku është moda, pra çfarë trendi po vjen edhe drejt Evropës, se sigurisht Parisi është okay. Absolutisht qendra zemra e fashionit edhe kemi shtemi, i parëm të tëra dhe këto extravaganca në shpesher. Mirë si që pa, ndërkohë gazetari ynë është rrugës drejt Beratit, a i është njësur tani më, do të na njo pas pak më nga afër me lidhjet tona të drejt për drejt, a pikërisht me këtë qytet, çfarë ofron, çfarë veçanta shka, pse pëlqejet ka shumë nga turistët, kështu që në lidhjet tona që janë shpërndara gjatë gjithë programit të sotëm, do të mësojmë më shumë për Beratin, kështu që mos u largoni, qëndroni me ditë jonë. Mirë se vini në debatin e ADYCNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është kryeministri Shkeli në thërat me kërkesat për komisionet e imor? Asnjë interferencë. Ne duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që kjo letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjen për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga e hëna në Tente, në orën 20:30. Në kërkimin tonë për të fshehtën dhe sekretën, shpesh harrojmë faktet evidente. Ndoshta nga që jemi mësuar me to, apo nga që zgjedhim të mos i shohim. Të fiksuar pasi jashtë zakonshmes dhe sensacionales. Harrojmë të vërtetat flagrante, që janë gjithnjë aty, para nesh dhe brenda nesh. Elefanti në dhomë, një program nga Ervin Qafmolla, çdo të shtunë, në orën 17:30. Rikthehemi me informacionet në dita jonë. Presidenti Serb Aleksandar Vučić pranon zyrtarisht se djali i tij është përfshirë në përleshje të dhunshme me tifoz shqiptar në Gjermani. E dhunuan me karige dhe shishe bire, konfirmoi ai. Vučić pranoi se ka frikë nga përballja me Putin në Bruksel dhe sa tha se po shkon vetëm për asociacionin. E ardhmja politike e Benjamin Netanyahu është e paqartë pasi posti i tij rrezikohet nga një plan i mundshëm për grush shteti. Këtë fakt e ka bërë të ditur bashkëshortja e Benjamin Netanyahu Sara në një prononcim për mediat e Izraelit. Sa kaq koalicioni Berishti Netanyahu rrezikon të prishet si pasojë e largimit të mundshëm të ultraortodoksëve nga qeveria.
Ish presidenti amerikan Donald Trump ka një plan për të dhënë fund luftës midis Ukrainës dhe Rusisë, por duket se ky plan do të rëndojë më shumë bikerin. Plani i paraqitur nga këshilltarët më të afërt të ish presidentit thekson që Ukraina duhet të ulet në tryezën e bisedimeve me Moskën, në të kundërt do të humbasë të gjithë mbështetjen ushtarake të Washingtonit. Themeluesi WikiLeaks Julian Assange është liruar nga një gjykatë amerikane pasi u deklarua fajtor në një marrëveshje për t'i dhënë fund një betejë ligjore shumë vjeçare. Ai nuk përballet me burgim të mëtejshëm dhe do të shkojë në shtëpi në Australi pas seancës dëgjimore të mbajtur në ishujt Mariana Veriore, një territor amerikan. Javën e kaluar ai nënshkroi një marrëveshje me Shtetet e Bashkuara ku do të pranojë fajin dhe për akuzën e spionazhit në vend të 18 akuzave me të cilat përballej fillimisht. Assange u largua nga Britania e Madhe të Hënën pasi kaloi 5 vjet burg atje duke luftuar me ekstradimin Shtetet e Bashkuara. Para kësaj ai kaloi 7 vjet në ambasadën e Ekuadorit. Por kujtojmë që një tjetër takim, skenari i cili është lehtë parashikohet në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, pritet pikërisht të ndodhë. Nëse të gjithë presin dështimin, pse Bashkimi Evropian fton palët, shtrohet pyetja. Njohësi thonë se Bashkimi Evropian këtë e bën për t'treguar se procesi po vijon paralelisht zhvillimeve në terren. Kryeministri serb thotë se janë të gatshëm për kompromisa. Një tjetër takim i nivelit të lartë në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi do të mbahet pas ditën e së mërkurës. Në Beograd dhe Prishtinë nuk ka asnjë pritje për këtë takim me skenarin e njohur ku palët do të akuzojnë njëra tjetrën. Njohësit thonë se me këtë takim Bashkimi Evropian kërkon të tregojë se kanë në kontroll palët dhe procesi është duke vijuar. Në njëra anë, Serbia do të akuzoj Kosovën që nuk po e themelon asociacionin e komunave, kurse Kosova do të akuzoj Serbinë se nuk po e respekton nacionin për marrëveshjeve ndërkombëtare, kurse BE-ja natyrisht që do të thotë që ne jemi këtu, gjendja është nën kontroll dhe kontinuiteti dhe status quo-ja dialogut vazhdon, derisa të kemi zgjedhjen e një leadershipi të ri në BE. Serbia, e cila nuk ka respektuar asnjë nga marrëveshjet me Kosovën përmes kryeministrit të saj Miloš Vučević, një ditë para takimit tregoi gatishmëri për kompromise ku palët humbasin në mënyrë të barabartë. Ne jemi të gatshëm të bëjmë marrëveshje dhe kompromise që nuk kuptojnë se asnjëra palë të jetë fituese absolute apo humbse absolute, por që Serbia dhe shqiptarët duhet të jenë të kënaqur në mënyrë të barabartë, apo thënë më mirë të pakënaqur në mënyrë të barabartë. Për shkak të qëndrimeve të ndryshme të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, një zgjidhje për dialogun do vinte vetëm edhe me SBA-n dhe Britaninë në tryezë. Në procesin e dialogut Kosovë-Serbi nuk mund të ketë sukses pa përfshirjen në Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe veçanërisht Britanisë së Madhe. Pa ndikimin e tyre nuk mendoj që BE-ja ka fuqinë kështu dhe si është sot, po edhe me leadershipin e ri. Kosova dhe Serbia janë në tryezën e dialogut që prej vitit 2011. Kosova dhe Serbia janë në tryezën e dialogut që prej vitit 2011, ndërsa në Prishtinë përfundimin e presin me njohjen nga Serbia të shtetit të Kosovës. Shohim se çfarë do të prodhojë ky takim, është shumë pritur. Mirë. E ndërkohë Tanja paralajmëroi pak më parë se do të jetë situatë e vështirë me motin në rajon, konkretisht Maqedoninë e Veriut dhe por edhe Kosova. Edhe Kosova po e shihja 2 minuta para se të hyje në studio që edhe Kosova, jo vetëm në disa zona ku unë prisja që sot të kishte, por pjesa më e madhe. Do të thoshe në 80% të territorit të Republikës së Kosovës. Sot pas ditës do të ketë fuqizim të vranësirëve, rrjedhimisht rrebeshëva të shkurtra edhe stuhi breshri dhe erë të fort në pjesën e dytë të ditës së sotme në Republikën e Kosovës. Do të kemi fillimisht stuhi në skajnë Vejlindor, mund të citojmë në lindje Podujevën dhe një pjesë Prishtinës dhe më pas gradualisht në 85-90% të territorit të Kosovës do të ketë rrebeshja fat shkurtra gjatë pasdites së sotme. E njëjta situatë disi më moderuar paraqitet në Maqedoninë e Veriut, ku zonat veriore, gjysmë veriore e saj do të jetë me problematika të rrebeshjeve fat shkurtra, por edhe stuhive të breshit dhe forcimit të menjëhershëm të erës, ndërsa në zonat jugore do të ketë prezencë rreshje, por më të pakta. Malizi paraqitet kryndryshe, ashtu si kundër paraqitet dhe territori shqiptar, Malizi në zonat jugore dhe në Bregdet do të ketë në gjysmën jugore, e thënë më qartë, do të ketë kthjellime dhe vranësira të shpeshta, ndërsa në gjysmën veriore të tij do të ketë rrebeshje të izoluara sikundër do ndodhë në territorin shqiptar. Ku kemi në veri dhe verilindje rrebeshjeve të shkurtra, ndërsa në 70% të territorit do të kemi diell për territorin shqiptar. Të qëndrojmë pak tek vlerat termike. Mbeten relativisht të larta temperaturat e mëngjesit për Kosovën, rreth 14-15 gradë Celsius, vlera më ulët në
Kosovë në zonat veri lindore, ndërkohë në pjesën më të madhe të Kosovës mëngjesi i sotëm është relativisht i ngrohtë. Në orët e mesditës, megjithse ne presim gjithëtorë veshje që ne sapo i tham, do të ketë një maksimum prej 30 gradësh, do të ruhet kryesisht në skajin jug perëndimor të Kosovës, ku mund të citojmë Prizrenin, i cili ruaj 29-30 gradësh si vlerë maksimale në ditën e sotme. Malizinë vjen bregdetare do të shënojë rreth 30 deri në 32 gradë Celsius, më pas pjesa veriore do të ketë rënje të ndjeshme të temperaturave, ndërsa Maqedonia e Veriut do të qëndrojë në vlerat nga 13 vlera më ulët në mëngjesin e sotëm deri në 34 gradë Celsius maksimumi në zonat kufitare me Greqinë. Ky është informacioni për rajonin, pra kujdes për Kosovën dhe Maqedoninë dhe kryesisht për qytetarët e Kosovës. Sot pasdite rrebeshe në 80% të Kosovës, nësa 20% që tjetër do të ketë rreshje normale dhe do të jenë afat shkurtra, rrebeshe të shpejta dhe të shpeshta gjatë pasdites. Në mbrëmje kthjellojnë kushtet e motit për Kosovën, ndryshe do ndodhë me territorin shqiptar, por se çfarë do ndodhë me Shqipërinë sonte dhe në vijim. Ne jemi në 83 apo 84 minuta. Por ndërkohë të largohemi. Na çote kaj vështirë që ne duam shumë. Ne do shkojmë këtë javë jemi në Spanjë, do shkojmë në Saragoz, i themi ne Saragoza. Si i thonë Saragoza? Saragoza. Nuk e themi dot. Okej, nuk është bregdeta Ulona. Nuk është bregdeta, është pak në art, po. Ne së shohim çfarë kemi për bregdetin. Do të jetë jaku e kemi këtu. Është diku. Temperatura tipike të një qyteti mezetar. Është një qytet fantastik. Si me smalesh duket? Po pra. Po. Është në brendësi të gadishullit iberik. 20 gradë shënon minimumi në mëngjesin e sotëm. Një temperaturë kjo, do thosha, do quhet në natë tropikale, kur minimumi është 20 gradë. Nësa maksimumi 36 gradë. Paka shumë si ne që nga. Jo, më nëzirë më duket, apo? Apo aty? Tipikisht si neve, por sot janë më nxehtë. Dhe në fakt Saragoza është më nxehtë se pjesa më e madhe e gadishullit iberik, sepse sot pritet rritje e temperaturave në Europën perëndimore pas shumë kohësh me temperatura mjaft të ulëta që nga jug perëndimi për gadishullin iberik, Portugali, Spanja, lart Franca, Anglia, këto kanë qenë me temperatura mjaft të ulëta, kur ne shënonim 39-40 gradë, aty mezi kape 22-23 gradë që, ndërsa vion të rriten temperatura dhe atje, 36 gradë, okej, është tipike për Saragozën, sepse nuk është dhe në bregdet, po të ishte në bregdet do ishte diçka më freskët, po të ishte Barcelona apo Valencia, apo në një qytet tjetër diçka më freskët, ne pam dhe Valencia në ishte diku tek 32-33 gradë, që po 36 gradë Celsius, me gjithatë, mund të vizitoj gjatë paradites, dhe vonë mbrëmje ka shumë për të parë në Saragoza. Bukur, vamos, ha, Saragoza, ha, ta mora.
Ja ku jemi, gati për të vazhduar me programin ton. Gati për të vazhduar. Ora 8:04 kemi kohë deri në orën 10 do të jemi bashkë me shumë tema dhe të ftuar. Por moti sot jemi në mënyrë të veçantë interesuar sepse u fol që do të prishet, mund na prishë planet. Do të prishet, ë? Nuk prish planet e fundjavës. Ah, mirë. Nesër na prish planet. Apo, kështu që vazhdon. Çfarë ndodh nesër Tanja? Çfarë ke për bakurizit? Rritni. Okej, paska shi dhe vetëtima. Okej. Mbeten sërish janë në të gjithë territorin shqiptar. Sot ne tham të nderuar shikues, ne sot i presim në veri lindje, shumë më pak në pjesën tjetër të lindjes së Shqipërisë, por pjesa më e madhe e territorit do të mjafton me vranësira dhe pareshje për ditën e sotme. Sonte vonë mbrëmje gjatë natës. Ka mundësi për reshje afat shkurtra në zonat perëndimore, duke qenë se presim një sistem mjaft të fuqishëm me vranësira i cili kalon kryesisht në Ballkan, prek vetëm një pjesë të territorit shqiptar, vetëm veriu dhe më pas mbetet dhe ngecet në Kosovë, Maqedoni dhe më në brendësi të gatdishullit të Ballkanit, shumë pak në Shqipëri. Megjithatë, nesër në 80% të territorit shqiptar ne presim prezencë reshjeve, rrebeshjeve të shkurtra në gjysmën lindore dhe në veri të vendit për ditën e nesërme. Nesër është e njëjtë, mund ta konsiderojmë si një ditë vjeshte, pasi do të ketë dhe rënjë të ndjeshme të temperaturave. Me shumë rezerva 33 gradë Celsius pritet nesër në skajin jugor të Shqipërisë, pjesa më e madhe e Shqipërisë do të freskohet mjaft ndjeshëm nesër në mesditë dhe pasdite, ndërsa sërish të premten ristartojmë kalimin në sinën e verës ku e shtuna më pas sjell temperatura mjaft e larta mbi 34 gradë Celsius. Sot pazite prezencë e rrëveshjeve afatshkurtra në veri dhe veri lindje dhe pjesa tjetër e vendit shumë më pak vetëm momente të shkurtra do thosha me reshje të papërfillshme. Nesër në 70 apo 80% të territorit shqiptar dhe kryesisht veriu dhe qendra dhe një pjesë e jugut mbetet pa reshje, të premten reshje krejt të pakta, veriu dhe zonat lindore, të shtunën asnjë pikë shi. 35 gradë Celsius sërish termometri maksimal, pra, kështu që të shtunën shifemi në plazh. E pra, 35 gradë të shtunën, pra duket sikur këto ditë me reshje sikur do ta Po, Aurora ne tham pak dje e ripërsërisën dhe gjatë ditës së sotme që ditët e fundit të qershorit kanë shumë luhatje nga pikpamja e situatës sinoptike, rrebeshjet janë kryesisht patjetër që janë kryesisht në zonat malore dhe në veri, por edhe fillimi i korrikut her pas herë rrebeshja fat shkurtra dhe jo të izoluara në veri lindje. Rrebeshje edhe në pjesën tjetër të Shqipërisë, ju e keni parë çfarë po ndodh në Itali, çfarë po ndodh në Itali në shumë vende të botës me këto stuhit për shkak të temperaturave të larta, çfarë ndodhi në Gjermani gjatë ndeshjeve. Mirë, shpresoj mos jeni aq të shqetësuar në Shqipëri, por gjithsesi do kemi kohë për të paralajmëruar dhe nëse. Po nuk mund të themi intensitetin e tyre, por sigurisht që do ketë stuhi fillimi i korrikut. Dhe temperaturat do thonë hynë korriku disi freskët, shumë shpejt, e tham dje, e theksojmë. Brënda dje ditë që të parë korrikut, sërish 20 apo mbi 20 gradë Celsius në territorin shqiptar, por fillon me stuhi dhe rrebeshje. Dakord, pak nga gjitha i pas kemi. Do freskojmë, do freskojmë këtë valën shumë të të meshme të nxehtit nga subsaharaja dhe ajo tjetër nga saharaja. Dhe kjo s'ka kthim prapa, ne gjithmonë flasim për temperatura gjithmonë më të larta Tanja? Po, me një rishikim të parashikim të sinës së verës, qershori mjaft i nxehtë, korriku mjaft i nxehtë dhe është forcuar sinjali që gushti do të jetë më i moderuar, duke qenë se nga fundi korrikut ne presim tërheqjen, do thonë zhbërjen e degradimin total të fenomenit El Niño që na ka shoqëruar këto gati 2 vite. Dhe hynë në fuqi e kundër të lajnë. Pra, kundi verës do të jetë korriku, me sa po kuptojnë. Pa, korriku. Nuk e din do jetë korriku, apo qishore. La Niña, që është e kundër të El Niños. La Niña freskon motin, si e prezencë të reshjeve. Spanja vinë gjithë ta? Jo, është nga tropiku. Latine. Interesante. Faleminderit Tanja që jemi nesër bashkë. Ndërkohë tani ju tregojmë për një artist kosovare. Ai quhet Alkend Pozheku dhe është bërë një emër i njohur tashmë ndërkombëtarisht me krijimin e portreteve dhe figurave të njohura botërore përmes farave atyre që ham. E fundit është ajo e yllit popit Michael Jackson, 15 vjetorin e ndarjes nga jeta e tij. Ditën e hënë, ylli i popit Michael Jackson shënoi dhe 15 vjetorin e ndarjes nga jeta. Artisti kosovar Alkend Pozheku ka menduar ta kujtoj idhullin e tij në këtë përjetor me portretin realizuar me fara.
Po, sot është përvjetori i vdekjes e ikonës e muzikës Michael Jackson. Sot kam realizu një mozaik që është portreti Michael Jacksonit, që kam realizu mozaikën me drita. Janë qenë disa llojet e dritave, të cilat i kanë shfrytzu kallamaçi bardhi kuq, pasul, folë e dielli, grën, oriz. Ka qenë me përmasa rreth 1.70 m 2.5 që është shfrytzu rreth 80-100 kg dritra. Artisti kosovar është mjaft i njohur me krijimet e portreteve të tij përmes farave, si ai Joe Biden, Mbappé apo edhe Messi. Po, që moshën feminore kam pas idol Michael Jacksonit dhe jam rrit me këngët e Michael Jacksonit, dhe po mu ka qenë një privilegje veçantë, të paktën që kam pas mundësi ta shpalosi në përvjetorë një mozaik të tillë, dhe më të vërtet kam qenë një fans i veçantë i Michael Jacksonit. Mbreti i popit Michael Jackson vdish më 25 qershor 2009 nga një mbidozë medikamentesh, disa javë përpara se të niste një tur koncertesh në Londër. Okej, okay, tani Armand Pirë ka mbritur në Berat. Tani do tani Berat, shohim se cili është, le të themi, kush pika e parë e zbulimit të këtij qyteti, çfarë do të na tregoj ku është, me kë është. Kështu që tani ska, është privilegjuar në këtë moment. Kështu Armand, si jeni? Po të mirë, ne e mirë, jemi timisht si shkoi rruga u lodhe. Mirë, faleminderit, faleminderit. Okej. Okay. Sa më kemi mbritur në Berat, jemi në urën e Goricës. Për ata cilët janë të apasionuar mbas filmave shqiptare, është ura ku kalonte Tom dhe shokët e tij për shkuar për të luajtur futboll. Okej. Dhe pas nesh është lagja Goricë dhe së bashku me Silvin Mertanin, i cili është drejtoresh në turizmit në bashkinë e Beratit, do të bëjmë panoramë tani se çfarë ndodh me turistët, ata cilët ne pak më parë shpjeguam se ka një bum të jashtëzakonshëm në Berat. Silvin do t'i tregoj Silvin mirëmëngjes, si ka qenë 2023 apo fillim 2024 sa i përket turistëve në Berat. Mirë se keni ardhur një herë në Berat dhe unë jam shumë e kënaqur në fakt me gjithë bumin turistik që si vjet ka pasur në qytetin e Beratit. Ka qenë një vit i jashtëzakonshëm ky, i cili duket sikur ne që jemi qytetar Beratas jemi ata që jemi të huaj në qytetin ton, sepse në çdo rrugicë të Beratit ka flitet vetëm gjuhë të huaja, flitet spanjisht, flitet gjermanisht. Bumi turistik në fakt ka lënë një shije të mrekullueshme këtë vit dhe na e ka bërë qytetin fantastik të zhurmshëm. Sa i përket cifrave, mund të flasim diçka konkrete si jemi? Ne në fakt nuk e kemi mbyllur akoma ende qershorin, kështu që nuk është se kemi një shifër eksakte, por ajo që mund të them me bindje është që ky është një vit i jashtëzakonshëm. Duke parë vitin e kaluar edhe shifrat e vitit kaluar, të cilat ne i kemi mbyllur gati në 800,000 turistë, si vjet me pritshmëritë tona dhe një për llogaritje me parafërsinë, ne presim që patjetër të kapim shifrën e 1,000,000 turistëve këtë vit. Gjatë gjithë sezonit. Gjatë gjithë sezonit. Është sezon, si thua, me muaj caktuar apo gjithë vjetor? Pra, edhe gjatë verës, tashmë që është temperaturat larta, ka zhurmë në qytet? Në fakt, ndryshe nga çdo qytet tjetër, Berati është ai që ka një sezon të gjithë vitshëm. Nuk është një sezon veror ose një sezon vetëm në periudhën e vjeshtës. Bumi turistik në fakt është më shumë edhe në verë, por patjetër që ka në çdo muaj të vitit. Mirë, pyetjet formale mbaruan, tani jam pyetjet drejt për drejta. Gorica dhe Mangaleni, dy lagje karakteristike të Beratit. Konkurente për të thithur sa më shumë turist apo bashkëpunëtore të përbashkëta? Si është le të themi gjithë tipologjia e lagjeve karakteristike në Berat? Në fakt secila prej tyre është madhështore në mënyrën e vet. Mangalemi është ai që në fakt ka nisur shumë kohë më përpara që të ketë këtë bujën e jashtëzakonshme të turistëve, bujtinat e vogla të cilat kanë pritur gjithkohon turist. Pastaj Mangalemi në këtë katër vjeçarin e fundit, i cili ka pësuar një transformim të jashtëzakonshëm nga investimet e mëdha që ka bërë bashkia, mund të them që ka marrë një konkurrencë pak më të lartë se Mangalemi këtë vit. Gorica, po. Ka filluar dukshëm edhe jeta e natës në Goricë, ato orët e vona të zhurmshme nga turistët. Por që patjetër ato janë bashkëpunëtore dhe do jenë gjithmonë bashkëpunëtore, përfshirë këtu edhe Kalan, lagjen tonë që ka marrë një bujë të mrekullueshme dhe ajo. Konkurenca me Gjirokastrën, janë dy qytete sa i përket vulës që mbahet nga UNESCO. Pa. Dhe normalisht, si thua, turistët janë të ngjashëm.
sa i përket të vizitës. Si shikoni të përthithjen, pra çfarë ofroni më tepër turistëve në Berat? Është në fakt ne me Gjirokastrën nuk kemi një konkurrencë, kemi patjetër bashkëpunim ashtu siç ka dhe Mangalemi me Goricën. Të dyja janë qytete të jashtëzakonshme, të dyja janë qytete që vizitohen, kanë kulturën, historinë që secili turist që prenoton për të ardhur në këto qytete e di se çfarë kërkon edhe e di se çfarë do të gjejë në këto qytete. Nuk dua të veçoj në fakt Beratin më shumë, pa e bërë Gjirokastrën të ndihet keq, por në Berat ka një paketë të jashtëzakonshme duke filluar që nga akomodimi, kulinaria e mrekullueshme e qytetit, patjetër të gjitha aktivitetet që janë pjesë të gjithë paketës turistike. Kemi aktivitetet sportive pastaj që kanë filluar të kenë një qoftë këtu rafting, qofshin këto hiking. Po, shumë dhe pjesa e kanioneve të skaparit, pra është dhe një, si thua, shtesë. Është një pjesë që e komplementon të gjithë paketën turistike të qytetit. Në rrugës kishim një dilemë shumë të madhe. Berati, qyteti i 1001 dritareve apo i 1001 dritareve? Edhe ne këtë pyetje në fakt e kemi çdo ditë, edhe nuk e di pse akoma nuk është kuptuar që Berati është qyteti i 1001 dritareve. Dhe ka më shumë se 1001 dritare. Bëm një vëzhgim përgjithshëm dhe pra i 1001 dritare. Pas keni ardhur shumë shpejt për t'i numëruar gjitha dritaret. Jo, është qyteti i 1001 dritareve. Ne bëjmë shpesh dhe turistët pra kanë si thua kuriozitetin shumë të madh nxitur edhe nga UNESCO apo dhe nga ato që vetë Berati ofron si tradit, pra çfarë kuriozitojnë shumë turistët? Turistët në fakt janë shumë të dashuruar me arkitekturën e qytetit. Mangalemi, Gorica, këto që duken që janë si një pikturë në të gjitha fotot e tyre. Kudo që ata të shkelin kanë një foto nga Berati. Kalaja që është madhështore dhe muzet pastaj që janë ato që mbajnë edhe peshën kryesore të qytetit të numrit të vizitorëve. Patjetër ura e Goricës që është një nga vendet më të preferuara, monumentet më të preferuara e kështu kulinar ria e gjitha sportet e tjera. I kanë një pasion jashtëzakonshëm edhe këtu. Si shikohet të rinj po kthehen në Berat, pra gjithmonë më tepër ne shohim që ka rikonstruktime të shtëpive të vjetra. Janë shtëpitë familjarëve, janë shtëpi të cilat i blejnë dhe i restaurojnë, pra çfarë ndodh me ato të cilët po bëhen si përshtatje bujtinash? Në fakt nëse në kohë më përpara në Berat vinin për të kërkuar shtëpi për blerje në Gorizë në Mangalem, sot që flasim bashkë nuk ka asnjë shtëpi për shitje ose për blerje në këto dy lagje. Të gjithë të rinjtë në fakt që na kanë bërë përshtypje janë ata të rinjtë që kanë pasur trashëgimi nga familjarët e tyre dhe kanë ardhur janë kthyer në qytetin ton për t'i restauruar dhe i menaxhojnë ato së bashku familjarisht me të gjithë familjen. Po ju thoja pak më parë në fakt që ne në Goricë kemi pasur disa të rinjtë të cilët janë kthyer, prindrit e tyre punojnë në kuzhinë dhe në pjesën e menaxhimit të hotelit, ata shërbejnë dhe merren me të gjithë biznes familjar. Përgjithsisht janë biznese familjare, por ka edhe biznese pastaj që kanë ardhur, kanë investuar në qytetin e Beratit dhe i kanë kthyer ato në hotele të jashtëzakonshme. Përkthehet edhe një lloj përfitimi edhe për bashkinë pjesa e taksimit. Pra si operohet aktualisht? Pra është më rregulluar edhe pjesa si thua e menaxhimit të gjithë bujtinave? Në fakt ndryshe nga vitet e tjera, bashkia tashmë e ka edhe më të lehtë për të identifikuar të gjitha bujtinat të cilat janë të regjistruara në Booking dhe në Airbnb. Po shkon direkt aty. Jo, në fakt ata vinë dhe deklarohen vetë sepse janë mjaftueshëm të kënaqur për të qenë pjesë edhe e taksave të bashkisë që do të përfshijnë këtu prapë përsëri më të mirën për ta, qoftë në pjesën e pastrimit të qytetit, ndriçimit të qytetit, aktiviteteve të qytetit edhe çdo gjë tjetër. Kështu që është paket edhe për ta edhe për ne. Do të thënë, është si ajo Mangalemi me Goricën bashkëpunëtorën, gjithsesi ne jemi bashkëpunëtorë në të gjitha drejtimet. Pak më parë the që shpeshherë ndjeni si të huaj në qytetin tuaj për shkak turistëve. Kush janë ata të cilët janë si thuaç më besnik? Ata të cilët kërkojnë dhe ndoshta rikthehen edhe më së shpeshti. Turistët kampion që mbajnë akoma numrin 1 për në qytetin e Beratit janë ata italianë. Vazhdojnë të jenë vrullshëm në qytet dhe që dashurojnë Beratin, po patjetër edhe Gjermania ka sjell mira turistë si vjet. Spanjollët patjetër, SBA, Anglia kanë ardhur shumë, polonez gjithsesi, ka jashtëzakonisht shumë nga të gjitha nga Europa Qendrore kryesisht.
janë turistë që janë në mënyrë, si thua, afat shkurtur në Berat apo kalojnë apo zgjedhin që të rrinë ndoshta një javë apo më tepër. Pra si e kanë, si thua, preferencën e qëndrimit në Berat? Nga të gjitha këto konsultime që kemi bërë edhe ne me bujtina dhe me hotelet, përgjithsisht një turist minimalisht qëndron një ditë në qytetin e Beratit, duke qenë se patjetër ditën e parë ka për të vizituar të gjithë pjesën historike, por duke qenë se paketa tashmë është shtrirë në shumë drejtime, ata qëndrojnë më shumë se një ditë. Kështu që ndoshta mund të ishte edhe një ftesë për Ulon dhe Kristin që një fundjavë të vinin në Berat. Ju pres me krahët hapur për të qenë në Berat dhe patjetër do ta gjejmë një dhomë edhe për juve, edhe pse jemi full booked. Domethënë që mund të ngelim edhe jashtë. Në fakt unë kam qenë në Berat para disa ditësh, po dhe më ka pëlqyer shumë, por doja ta pyesja pak Silvën, nuk e di nëse më dëgjon ose ja thua ti Arment, sepse kemi parë në Gjirokastër që kemi parë në Gjirokastër që shtëpitë, sidomos ato historike, janë vlerë shumë nga tuajt. Ndodh ky fenomen edhe në Berat? Atë, në Gjirokastër ka filluar trendi ku të huajt po blinë shumë shtëpi. Në Berat, ka një situash tentativë të tillë për të blerë shtëpi në Berat, ose për situash për pasu një vend banim këtu? Nga të gjitha këto blerje që kemi pasur nga të huajt, kryesonin përgjithsisht pronarët italian dhe ata francez, që kanë përzjedhur Kalan edhe Goricën, që janë bërë blerjet e fundit në qytet dhe kanë investuar, dhe tashmë kemi dhe disa pronarë që janë të huaj në Berat. Janë dhe disa pronarë? Po. Dhe bën ndoshta edhe një lloj promotori edhe për vendin e vet. Edhe për vendin e tyre, po, dhe ndoshta këtë e lidhim edhe ne. Franca si vjet ka qenë kryesisht një nga shtetet që kanë ardhur edhe më shpesh si vizitor. Nuk e dim nëse është nga pronarët që kanë zgjedhur për të blerë në qytet, por është një shtet shumë i preferuar për Beratin. Ka dhe Beratin në trendin e Gjirokastrës tani, se përket blerjes apartamenteve, kështu që janë zonat lakmuara shumë se përket turizmit dhe gjithkush mund ta shohë këtë edhe si një mundësi biznesi. Është qyteti UNESCO, kështu që tani takimi radhës do të jetë ku? Ku do të jemi pas pak, Armand? Ju ndoshta nuk e shikoni, po këtu drejt kemi Kalan. Okay, edhe, do ngjitesh sipër. Do ngjitemi aty. Do të çik forca ajo, ke parasysh, apo do shkosh me makinë deri aty? Kuptohet. Ja tani mund ta shohim. Ja ku e kemi. Kështu duket e lehtëshëm për të arritur, por nuk është dash gjithsesi, sepse nëse je në Berat pa parë Kalan. Mos u gënjeni sepse janë Sa shkallën? Mos u gënjeni sepse është një malore goxhaje e konsiderueshme, zakonisht për ditën e verës apo kur ka ditë të ngarkuara festash, zgjedhin qytetarët që ta vizitojnë këmbë për shkak të trafikut. Por që ndoshta ajo fundjava kur mund të vini, mund ta provojmë. Mirë. Kemi besim tek. Preferojmë vetëm në këmbë. Ne shqiptarët jemi ata persona që patjetër të shkojmë me makina, autobuza, por kryesisht të gjithë turistët e vizitojnë në këmbë sepse ajo ka një pamje magjike që vetëm ashtu mund ta shijosh. Kamalli dhe kameramani tu pa tarmendi. Mi nesër në orën 9. Sa unë sa do të për gjysore bëm. 10 minuta jemi aty. Okej. Mirë, atë shihim atje për pak. Faleminderit Armand. Super Armand. Mirë, pas pak kemi mezi po presim në fakt që do të kemi në studio dhe profesor Artan Fungun, i cili në rolin e tifozit këtë radhë dhe pasi ka dhënë shumë opinione dhe mendimet e tij në rrjetet sociale në lidhje me lojën e zhvilluar nga kombëtare e Unë Europian. Disa prej këtyre komenteve ai do t'i ndajmë në studio, kështu që qëndroni me ne, rikthehemi me profesorin pas pak.
Kthehemi në program zonjat dhe zotrinj dhe sikundër e përmendëm pak edhe në nisje të emisionit. Emocionet përzierë në lagontarja këtë herë, disa i gëzoi shumë, disa me këmbë në tokë, të tjerë ishin dhe sa pak më shumë kritik, ndoshta e thanë ndonjë fjalë më shumë, ndoshta e kanë parë me një spektër tjetër kampionatin evropian. Unë kam kajsin të kemë në studio sot bashkë me Olonën, një ish pedagog timi në akademiku në zotin Artan Fuga. Mirë mëgjes, profesor. Mirë mëgjes, profesor. Pak morëm frymëzimin duke u ndjekur edhe në rrjetet sociale, së mos në faqen tuaj në Facebook, dhe që kur ka filluar, le të themi kështu, spektakli i kombëtarës son, ndeshjet njëra pas tjetrës, ju keni patur kaq shumë komente, keni patur kaq shumë, le të themi kështu, deri diku, në stilin tuaj pak edhe provokime, le të themi, sepse shohim edhe komente që vijnë poshtë atyre statuseve tuaj, pra gjithë secili duke që preket nga diçka, nga mënyra se si u shkruani. Por nëse do t'i pyesnim konkretisht, në sytë e Artan Fugës, si ishte paraqitja e kombëtarës son në këtë Europian? Si një tifos, si gjithë ne, se ne që gjithë nuk themi diçka për kombëtarën tonë. Problemi im është këtu, dy gjëra të shpejta. Duhet kemi parasysh një gjë që publiku i gjerë, jo të gjithë e njohin. Nuk mjafton të dish se si janë rregullat e ndeshjeve futbolli, si lëviz teknikisht një skuadër, cilat janë performancat fizike apo teknike të një lojtari, kush hyn e kush del, si bëhet goli, rastësia, e kujtimet të tjera me radhë, sulmi, mbrojtja, të gjitha këto janë teknike të futbollit për të kuptuar futbollin. Jo. Pse? Sepse ka lirësi të çdo fenomeni të cilat janë edhe në kulturë, edhe në media, edhe në arsim ku unë punoj, edhe në sport, ka disa lirësi të cilat janë përtej asaj që ndodh, që do thotë janë lirësi shoqërore. Çfarë duhet të them unë? Unë kam marrë guzimin të bëja të komente për arsye, sepse për mua sporti, para se sa të jetë një ushtrim fizik dhe teknik, është një fenomen shoqëror. Dhe duke qenë një fenomen shoqëror, ka lirësi shoqërore, që tifozi në stadium duke parë ndeshjen nuk i shef. Dhe është një deg shumë e fuqishme e sociologjisë, që është sociologjia e sportit dhe e futbollit. Nga kjo pikpamje, kur ju më pyesni si ju duket kombëtarja, mua kombëtarja, sigurisht, edhe unë jam adhëtar të gjithë tjerët, dhe unë dua Shqipëria të jetë e para, dhe më vjen mirë për çdo gol, për çdo mundësi që kanë pasur, për çdo performancë, ata kanë arritur aq sa mund të arrinin. Po, pra. Mund të arrinin dhe nuk kam asnjë kritikë, as me lojtarët, sigurisht, të cilët kanë dhënë maksimumin e tyre, duke i me një përkushtim shumë të madhë. Problemi është që për te i angazhimit individual të çdo futbolisti, për te i madje dhe të aftësive organizuese, drejtuese, të leadershipit, të trajnerit Silvinho dhe të grupit ti, ka disa faktorë të tjerë që përcaktojnë se ç'jep dhe ç'nuk jep një skuadër. Nga kjo pikpamje, unë kam guxuar të flasë. Cilët janë këto faktorë? Po, edhe mbarova, por unë kam dhe një zakon tjetër, që është zakoni mirë apo i keqë, por zakoni i studiusit dhe i njeriu që meret me komunikim, që për gjën duhet folur në atë moment kër ajo është nxehtë. Pra duhet folur për futbolin, kur futboli është në qendër të vëmendjes së opinionit publik, sepse në momentin që futbolli në atë kohë nuk ka një kampionat, nuk ka një ngjarje, ti forsa duash publiku nuk dëgjon. E treta dhe e fundit është, unë flas atëhere kur vijem në kundërshtim me paragjykime masive, në qoftë se paragjykimet dhe iluzionet janë të një grupi të vogël, nuk ja vlen të merresh. Për këtë kërkoj falje, dhe atë që ju quani provokim është një metodë, mendoj unë, e intelektualit për të përballur me faktet shoqërore. Kërkojnë ndjesë. Jo, dhe mënyra do shta dhe më e mirë, sepse mua m'pëlqen shumë se unë kam ndjekur me shumë kuriozitet komentet edhe replikat e qytetarëve në statusin. Dhe pas edhe replikat tuaja tek qytetarët, se të gjithë qytetarët, domethënë unë kënaqem shumë kur domo profesor, po çfarë ke ti me futboll, si i përgjigjesh ti atyre që don çfarë ke ti me futboll? Po qeshme veten time për çfarë arsye? Qeshme sepse e para fundos në rrjetet sociale jemi si në shkallë dhe në stadiumi. Dhe kur shkojmë që ti jete profili yt i lirë për të thënë çfarë do të thënë. E bukur është se unë jap hapësirë që të shprehen edhe kur i prek në këto gjëra që nuk e mendojnë ndeshjen siç e mendon ai, apo ajo, ka disa që të ofendojnë, të shajnë dhe që bëndit, ti qesh. Dhe thua, unë ja papsirën për të shprehur, dhe kjo përdur për të më ofenduar mua. Por, jemi këtu. Që nga të regon, kjo? Pse janë kash irritojnë, kash shpejtë? Për dy arsye. Arsye parë është sjellja e tifozit.
Tifozi edhe kur është në shkallët e stadiumit, a fillon zihet, gricet, provokohen, shahen, dhe jo më kot, ju e dini shumë mirë, tifozët i ndajnë me policë, ju keni këtë pjesë, ju keni atë pjesë. Kurse në rrjetet sociale nuk ka këtë ndarje, dhe sigurisht, ka fyrje të lezetshme, ka humor, por pjesa më e madhe e heshtur aprovon me like, nuk flet. Dhe kini parasysh, po kini parasysh, janë një pjesë shumë e vogël e reagimeve që janë reagime fyse. Mosaroni ka reagime mbështetëse dhe ka like pa fund, por nuk ka rëndësi kjo. Problemi dytë është se është pompuar futbolli dhe prezantimi i ekipit kombëtar të Shqipërisë të futbollit në kampionatin evropian që bëhet në Gjermani, është pompuar me një patriotizëm, me një lloj propagande, kemi pritur këtë moment. Po, një lloj propagande nacionaliste që unë e quaj nacionalizëm futbollistik, dhe i dukesh që po të kritikosh skuadrën, ti po kritikon Shqipërinë, po kritikon atë dheun. Dhe është e mirë diçka e tillë? Jo, duhet ta kemi këtë nacionalizëm jo, në telefon? Jo, për çfarë syje jo? Unë e kuptoj tifozi që është në shkallët e stadiumit, ai ka emocione, emocionet janë për skuadrën, për lojtarin, pse jo dhe për Shqipërinë, pse jo simbolet shqiptare të dalin triumfuese, unë e kuptoj, por kur ky nacionalizëm pompohet nga politikanë për qëllime politike dhe elektoralisë, të majtë dhe të djathtë, të shtetit apo të opozitës. Këtu ndikon dhe ke loja pastaj? Jo, nuk ndikon te loja, ndikon te botëkuptimi njerëzve, të cilët çfarë bëjnë, hynë në një iluzion. Cili është iluzioni? Që rezultati i kombëtarës tregon cilësinë e futbollit në Shqipëri, s'është vërtet. E dyta, rezultati i kombëtarës dhe futbolli është shprehja më autentike që tregon cilësinë e jetës në Shqipëri, tregon ecurinë e jetës shoqërore në Shqipëri. S'është vërtet? S'është vërtet? Dhe këtu një intelektual, një studius, një njerëz që merret me dukurinë shoqërore, sigurisht nga njëra anë gëzohet për rezultatet e futbollistëve që prezantojnë vendin e tij, atë dhëun e tij në një aktivitet ndërkombëtar, por nga ana tjetër i thret arsyes për të bërë që ne ta përjetojmë këtë sukses apo mos sukses në mënyrë qytetëruar, siç e bën gjithë bota. Unë nuk mund të pranoj që një komentator sportiv në televizion ta paraqisë ndeshjen nëpërmjet pasionit të tij në mënyrë që s'është reale. Për ta paraqisë me tifozlik, jo, nuk bëhet kjo. Në tërë transmetimet europiane dhe unë i kam ndjekur një pjesë, ka një distancim, ka një ekuilibër. Po këtu në Shqipëri shumica dërmuese këtë duan, o profesor. Kjo është ajo që unë e quaj detyra elitave, që të edukojnë, edhe në qoftë se pasioni masiv ka tendencë të shkojnë në drejtim të caktuar, duhet që pasioni dhe dëshira për parë futboll të lihet, sepse fund është njerëzore, por të ushqehet dhe mendja, që shikoni, ne sa lojtarë nga këta i kemi që janë o nga emigrimi, o nga diaspora, o që luajnë jashtë. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ne përfitojmë dhe sillim një rezultat pozitiv brenda një kuadri i cili në përgjithësi na sjell dhe fenomene negative. Çfarë është emigrimi masiv? Ajo tregon shumë fat. Pra, ne dy gjëra, turizmin që e kemi të shumë, pra ardhjet, ne një pjesë shumë e madhe janë këta që kanë ikur që vinë për pushime. Pra është një e mirë brenda një skeqe. E njëjta gjë është dhe kjo që duhet analizuar, duhet parë. Kërkoj ndjesë. Jo, ju kërkoj ndjesë, profesor, se ju flisni me shumë pasion dhe ju dëgjoj me vëmendje dhe s'dua të ju ndërpres. Po unë zot abuzoj. Jo, jeni shumë i mirë sikur të ishit gjithë ju. Duke parë statuset tuaj, më kanë bërë shumë përshtypje dhe kjo ishte shumë e bukur në fakt. Ju keni reaguar kur Spanja deklaroi që do dilte në fushë me ekipin e saj të dytë, pra jo me ekipin e parë ndaj Shqipërisë. Edhe thoni, me thënë të drejtën, jam thirrur shumë i fyer kur trajneri spanjoll deklaroi se me Shqipërinë do të luante me ekipin e dytë. Unë mendoj se UEFA duhet ta ndërshkojë, është një fyerje e rëndë, thoni ju, po tisha si Federata Shqiptare e Futbollit do të isha përgjigjur aty për aty. Për shembull se edhe Shqipëria mund të nxjerrë një 5 ekipe të tjera si ky që ka aktualisht në fushë. Madje keni bërë thirrje dhe Silvinios që dilën aty me ekipin e dytë fundja. Përse ju shqetësoni se si interpretoni? Aty ka siç ju thatë me shumë të drejtë, nuk ka një element provokator, por në rrjetet sociale ju e dini shumë mirë
teksti nuk mund të jetë një tekst si një libër shkencor, si një manuali. Tjetër është shkrimi për marketing, tjetri për poezi, tjetër romani, tjetër për studime shkencore, tjetër për leksion, tjetër në rrjetet sociale. Në rrjetet sociale post shkollëve, në kufijtë e asaj që t'i japësh mundësi tjetrit të kritikojë, interaktiviteti mbaron. Dhe ti në qoftë se je i rënd me argumenta të plota, ai t'i jep drejt, por nuk aktivizohet, nuk ka bashkëbisedim. Kërkon në përmjet komenteve edhe të zhvillosh më shumë atë status, edhe kuptosh edhe nga tifozë. Pa tjetër, për ndryshe shkuptim ka? Ska kuptim. Pra, aty e kam ka përzyrë prapë, kur them që i kërkoj UEFA-s, imagino, pozicionohem pak dhe si një tip deliranti, unë dhe UEFA i qa kërkoj, unë s'jam i tillë fare, por kjo e aktivizon audiencën, që fillon të aktivizohet, është e domosdoshme në stil. Tani, çfarë ka aty? Aty, sigurisht, ka një element sakt për mua. Është një ofendim. Ti nuk mund të thuash të me Shqiprin dhe luaj me ekipin e dytë. Dakord, ti mund të argumentosh, dhe ajo që unë kam një problem, që është problemi vërtet, i kam parë deklarimet e federatës dhe trajnerit shumë inferiore. Këtu jam dakord me ty, profesor. Po ja, ky është problemi. Këtu jam dakord, sepse të shkosh në kampionat evropian, edhe të tregosh që ti ke më shumë mundësi se sa aq sa bëre, edhe të thuash që shikoni se ne në fillim na thanë që mund të hanim 4-5 gola. Ky është mentalitet inferior. Pse ta thuash ti atë kur ngjarja s'ka ndodhur? Dhe ti edhe pra, futemi pak edhe tek trajtimi psikologjik që patjetër, i bën trajneri lojtarëve. Patjetër, dhe te strategjia komunikimit në radhë të parë, se unë njoh një gjë tjetër, fakti i prezantimit të ekipit të Shqipërisë. Unë nuk e di sa është i Shqipërisë dhe ky është një problem tjetër që unë nuk po hy, se çdo të thotë që ky ekip përfaqëson Shqipërinë. Çfarë përfaqëson? Logon shqiptare? Përfaqëson shtetin shqiptar, përfaqëson federatën, apo përfaqëson sportin shqiptar? Sportin dhe futbollin shqiptar nuk e përfaqëson. Nuk e përfaqëson. Shqiprinë në kuptimin që ne jemi si shoqëri në ato nivele që është ekipi kombëtar, pra në kampionatin evropian, pra me qënë se ne në futboll matemi me ekipe të mëdha europiane dhe jemi në Europë, ne dhe si Shqipëri jemi gati për të futur në bashkimin europian. Jo, së është e vërtet kjo. Kjo identitet është pikërisht baza. Po pse kemi kaq nevojë për kombëtar? Pse është kombëtari që na gëzon më shumë se çdo gjë tjetër, kombëtari ajo që na i dhuron më shumë se çdo gjë tjetër? Edhe shohim që kur luhet për shembull në Gjermani, shkojnë 50.000 tifozë nga Shqipëria, mblidhen nga e gjithë bota atje. Pse është, nuk po them që është gjë e domosdoshmërisht e gabuar dhe nuk është e bukur që ne të mblidhemi dhe të festojmë. Po duket sikur çdo gjë ndalon se ekzistuari kur luan kombëtarja shqiptare. Unë respektoj secilin nga ata sportdashës që kanë vajtur atje. Cili është problemi im? Sigurisht edhe qëndrimi i tyre, sjellja e tyre, fakti që kanë treguar një popull që interesohet për ndeshje futbolli, është popull, me qytetari të madh dhe me kulturë atje. Patjetër, është i popull i kulturuar. Dhe ajo ka treguar kulturë, atë që mund ta bëj futbolli, diplomacia jonë ka 30 vjet se bën dot, se është një diplomaci e dështuar në ambasadat tona. Dhe shërbimet kulturore në ambasadat shqiptare janë përfaqet zez. Atë që se bëjnë ata e bëri ekipi kombëtar brenda një sekonde. Jo, brenda një sekonde, që në momentin që bën një gol. E vërtetë. Kjo duhet njohur dhe këtu duhet analizuar, mos si është kjo punë. Ku e bëjmë ne reputacionin e Shqipërisë? Me çfarë mekanizmash? Pse? Sepse dhe vetë hyrja në Bashkimin Evropian të Shqipërisë nuk varet thjesht nga elitet, varet nga elektorati i vendeve europiane. Duhet ta kuptojmë këtë mekanizëm. Dhe kur futbolli ndikon këtë elektorat në thellësi dhe na jep një pamje të mirë, kjo është një vlerë shtuar e jashtëzakonshme. Po këtë duhet shikojmë. Ndërkohë, po the që shikoni se çfarë tifozash kemi ne. Shikoni që patriotizëm bë. Njerë mos nga tro lojtarën të fush me sillën e publikut. E dyta, nuk ka nevoj kur transmitoni ndeshjet në tregosh sillën e publikut. Si kur ne kemi të interiorizuar që shiko, ne jemi vakabond, antropofag, jemi pianes, shiko mos sa mirë po sillemi. Është normale me. Pra jemi dalim prapë të mentaliteti inferiorit. Unë e quaj fenomenologjia e inferioritetit që e ka masur në media, te politika, që e përdorë për propagandë, dhe duhet ditur
kontarja i sjell këtu, se nga njëra anë është dëshira për kombin, por nacionalizmi është ajo, si të themi, fibri psikologjik më i lehtë për ta prekur. Po qëndruar këtu, profesor, sepse më ka bërë shumë përshtypje mënyra se si ne bëjmë tifozlik, për shembull, ëh. Po shikosh dhe shqiptarë që natyrisht kishin notat maksimale të qytetarisë që treguan për rrugët e Gjermanisë. Por nuk e di edhe se thua mënyra se si ne shprehemi si bërtasin, nga ndonjëri duke sikur kërkojmë pak atë ose shkojmë në ekstrem, për shembull edhe politizojmë pak mënyrën se si bëjmë tifozlik. Mm-hmm. Për shembull, ju e shikoni të pranueshme bie fjala faktin që bro ritet për çështje ku është përfshirë dhe Kosova, është përfshirë dhe Serbia, duke shalë Serbin, si alla shqiptarë që vetë një kështu. Ka kaluar skajet, pra, po, duke përfshirë këto çështje kombëtare dhe edhe tona, të shqiptarisë gjithashtu. E shikoni të arsyeshme që në një ndeshje futbolli, në mënyrë se si ne bëjmë tifozlik për kombëtarin tonë, të përfshihen edhe këto? Atëre pyetje shumë interesante. Unë jam për këtë, unë i njoh të drejtën tifozit i cili në një moment shpërthimi dhe futbolli e kryen dhe këta akt që njerëzit frustracionet, frustrimet që kanë jetën e përditshme atje ku i duket njeriu i vogël, individualizuar në një stadium të madh, të shprehet i duket sikur ai është zoti i botës. Është një fuqi e madhe e sportit dhe e futbollit me një vlerë shumë të madhe edukuese. Mbaron kjo? Vim tek momenti tjetër, tek analiza. Analiza mos haroni, tifozëria shkëlqyer, nuk e di 50.000, 70.000 euro shkoi gjoba pikërisht për atë nacionalizëm. A ishte në një ekstremitet i madh? Jo, po ishte. Ndërkohë, unë mendoj që në strategjitë e komunikimit të sportit shqiptar në aktivitetet ndërkombëtare, patjetër, dhe në strategjitë e komunikimit të federatës ka defekte, mendoj unë. Çfarë janë? Janë këngë të cilat sigurisht të kënduara në situata të tjera janë patriotike, sigurisht gestet, aktet eroike të atyre njerëzve. Por nuk është sport i luftë. Nuk është sport i luftë. Unë e dëgjova kryetaren e federatës që e kritikoi atë futbollistin, Dakun, duke i thënë që këto nuk janë të mira, ne duam miqësi, e ku di unë se çfarë. Miqësi, por tifozëria shqiptare prej vitesh mban këngë edhe mban slogane të cilat nuk janë të përshtatshme për futbollin. Dhe nga kjo pikpamje, kjo është ajo që unë konsideroj element që duhen kritikuar, duhen sqaruar njerëzit, sigurisht në momentin kur njeriu mezi pret darkën të shikoj golin e bukur, të shikoj ekipin që do të vendit vetë fitoj, dikush i bën analiza kritike, sigurisht i vjen që ta shaj atë, ta kritikoj, dhe unë që e kam bërë, e pranoj me mirë kuptim, edhe vazhdoj. Po mos kërkoj njëri që mos vazhdoj. Dhe roli intelektualit është atëre kur masa tenton të bëhet turm në përmjet propagandës, të keq përdoret dhe të mos kuptoj që ky lloj patriotizmi futbolistik i heq dhe shijen për ta parë ndeshjen qet në relax në ekran dhe të mos bombardohet me fenomenologji inferioriteti, me nacionalizëm, me ndjenja agresive, po ta shikojmë ndeshjen për kënaqësi. Pa fund njerëz që fillonin kalkulime, se në qoftë se Spanja ne na lë që ta bëjmë të golin, ne mundet që të dalim të tretët. Spanja praktikisht neve në një farë mënyre na la ta bënim golin. Absolutisht po. Po ne zgjidhim ta bënim, po ne. Nëse dikush kupton pak nga futbolli, e kupton që pjesën e dytë Spanja nuk ishte Spanja. Absolutisht. Se nuk presin, nuk do spanjollët nuk do të fusin golin në portën e vet. Pra për të se edhe këtu marrim shumë kritika pastaj që si guxoni ju të thoni që kombëtarja nuk luajti mirë dhe kështu. Por është e vërteta kjo është ai status që ju bët për ekipin e dytë. Ai e zbatoi, ai e çoi deri në fund atë plan që kishte. Po s'kishte arsye që futbollistët spanjollë të niseshin në sulm me aq vrull dhe të mos ktheheshin më.
për më tepër të kishin atë koeficient gabimesh përpara portës tonë. Unë nuk po them gjë, nuk po them që u bë kasile, por unë kur shikoj, shikoj që ta kanë lënë lojën. Nuk ka nevojë ta fush. Me gjithë respektin e madh për Brojën, po s'do të futem aty. Broja u fut në një moment kur Spanja filloi të bënte këtë gjë, të linte hapësira pafund. Dhe unë jam dakord me kritikat që i bën Silvinius për këtë gjë, duke i thënë që pse s'fute Brojën në fillim, pa një minutë pra, se deri në atë sekond loja e ekipit spanjoll ishte tjetër. Nuk ishte për Brojën. Po s'ishte për Brojën. Në momentin kur ekipi spanjoll për mua ndjes për ignorancën time, e la lojën. E la lojën se s'kishte arsye të sulmonte me 5 veta, a 6 veta të bënin gabime elementare në sulm dhe të mos ktheheshin. Do të thotë kjo është një e vërtetë që shumë tifozëve nuk i pëlqen, profesor, po gjithsesi, unë dua ta shfrytëzojmë këtë hapësirë që kemi edhe për të pyetur për një pikpamje tjetër pak më filozofike. Shqiptarët, sikur të bëheshin bashkë 50.000 veta për çështje që i shqetësojnë vërtet edhe shumë të rëndësishme këtu, apo për protestuar për X gjë, pse nuk e bëjmë dot ne? Pse nuk mblidhemi dot të gjithë bashkë siç bëu rasti për kombëtaren, të bëu rasti ose të ngrem zërin për një problem? Faleminderit, ky është problemi im. Të më thënë, sporti është sport, ka gjënë vetë, po sporti nuk mund të identifikohet me emancipimin dhe me shkallën e evoluimit të një kombi, të një shoqërie. Dhe kjo është teza ime. Tërë filozofia politike e sportit dhe sociologjia e sportit bazohet tu. Bazohet që futbolli ka anë të veta të mrekullueshme, ka efekte edukative të jashtëzakonshme, por ka një thembër akili që mund të përdoret që njerëzit të pampohen me propagandë atje dhe të harrojnë gjithë gjërat e tjera. Për mua, pikërisht kjo që po thoni është bukur për sportin, bukur për futbolin. Për mua më intereson futbolli dhe si mekanizëm i rëndësishëm emancipimi social i jetës në Shqipëri. Ekipet e futbolit, fushat e futbolit, të shikoni në Europë, si që dim, pa unë i kam parë dhe i shofë me sytë ti, me mira, me 10 mira fëmijë adoleshentë të veshur me uniforma të shkëlqyera, luajmë në stadiume komunale që po ju them janë më të mira se stadiumet tona hiq arenën të Tiranës kryesore. Dhe aty është një element solidariteti social, edukimi fizik, edukimi psikologjik, një moment ku shoqëria prodhon atë që quhet një ashensor social për të ngritur këta lart, për të edukuar shpirtërisht. Ne këtë se kemi. Ne kemi ekipe futbolli që nuk arrin dot as në fazën më minimale të kualifikimit. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ajo kombëtare nuk mund të fshehë dot. Dhe unë çfarë them? Po mirë, ta presim këtë lloj modeli futbolli. Se mund të jetë më i mirë. Dhe më thon, Artan ti je konservator e tërë radhë. Dakor, e pranoj. Të shikojmë pak këtë model që na dha kontarja, rezultati përfundimtar, cili ishte, duke njohur të gjithë të anët pozitive që i numëruam, një, vetëm një pikë, fitore, asnjë, vendi fundit, ky është. Që do të thotë, ne jemi një ekip ballkanik. Është normal, normal, sigurisht. Atëherë, nëse jemi një ekip ballkanik, të përpiqemi që këtë futboll ta ndërtojmë si vendet e tjera të Ballkanit. Të ndërtojmë që realiteti futbolistik në Shqipëri të jetë një dimension i rëndësishëm social-kulturor i jetës përinin shqiptare në mënyrë që këta njerëz të rriten në Shqipëri, këto talente të rriten, pasaj të shiten, të blien në tregun botëror pa problem, por problemi është që kjo nuk na fshehet. Nuk funksionojnë të gjitha strukturat drejt. Nuk funksionon kjo tjetër. Dalet e talentet pasaj. Ato se dikush një media tha, po tha se po ndërtohen stadiumet e mëdha. Këto stadiumet e mëdha, ai lojtari 12 vjeçar, 14 vjeçar nuk i shehë me sy kur. Dhe po të shikosh hapësirat në qytet janë të tëra të mbyllura. Ku është stadiumi? Unë po them, mrekullohem, rinë do njëherë mbrapa gardheve të këtyre stadiumeve komunale dhe shikoj vjetra, qindra të rinjë që të veshu me uniforma, që nga këpucët me taka, të geta, të gjitha, që i shoqërojnë prindrit, një fenomen social i arzakonqëm, unë Shqipëri se kam. Po dale i minu se doja them audienca betë mija, e shikojmë atë futbol? Po, takzojmë, po, ndërko, a i futbol në qoj, diri këtu. Po si kur të bëhet një politik tjetër, ku mund në qojë?
Si mund të jenë ato rezultatet të asaj ndeshje? Se jemi me 26 futbollistë të tjerë që nuk luan asnjëherë nga kampionati shqiptar. Është e ke, është e mira e një të keqe, që do të thotë, ne emigrim masiv dhe kjo në sociologji quhet që kjo e keqe ka një disfunksion, që është kjo e mirë që ti ke këta 26 që s'kan të bëjnë me futbollin shqiptar. Ta dramatizojmë pak. Po me atë maçokun çka kishit? Me atë maçokun që parashikonte atë ndeshjen sa. Sa i nëna kapi. Me maçokun kam këtë gjë. Me maçokun kam këtë gjë. Do të thënë, thuhet një gjë kështu. Përdorimi i futbollit për propagandë çon në një etnocentrizëm dhe nacionalizëm që kulturalisht nuk është i mirë. Po. Dhe nacionalizmi plus etnocentrizmin bashkohet me mitologjinë. Dhe kur e pash para 4 ditësh që dhe maçoku doli, siç e bëni ju, dhe gjithmonë. Po, sa herë luajmë me gjithmonë. Dakor, ai del. Por nuk e merr njerëz seriozisht. Po pse kemi kaq shumë nevojë në për këtë maçok? Sepse po ju them për të mos hyrë në analiza shumë të thella. Gjithë shkenca shoqërore moderne që studion futbollin dhe sportin dhe nacionalizmin, sport dhe propagandën thot që kjo shtrihet deri në mitologji. Që do të thot mitologji edhe në devianca psikopatologjike dhe vjen maçoku që shpjegon ndeshjen në Dortmund. Do thoni ju, është shaka? Jo, nuk është shaka. Pse? Se ka pa fund njerëz që janë bestyt dhe ti e shtyn këtë. Ti e një media laike, ti ke një funksion shoqëri, ti nuk mund të japësh çdo lajm. Edhe kur i jep lajmin, thua, po shiko, e bëri kjo, po kjo bëhet gjithmonë, po kjo ka dhe elementin që sharak, po nuk mundet. Jo ta servirësh kështu sikur është shkencë eksakte. Maçoku mua më thoshë, "Ore, ka thënë maçoku." E ka thënë maçoku. Ti s'merr vesh ka futbolli, maçoku merr vesh ka futbolli. Ti maçoku tani mbas sa ti dështimit, po profesor tani ju me një me hamendje të thjesht besoj tani që Shqipëria iku do të jeni me Spanjën në tifoz? Ë? Faleminderit që më provokon. Unë me Spanjën mbas së saj që trajneri tha që unë me Shqipërinë do dal me ekip dytë, unë nuk e di. Do thash me Spanjë, më me Francën. A me Francën? Yes. A me Francën. Na është bërë mendja Spanjë. Duke qenë se jetoni, punoni në Francë, jo, jo, nuk ja fal. Unë nuk lidhem me këtë, unë nuk lidhem me këtë, pse? Sepse i qëndroi koherencë asaj. Tjetër sporti, tjetër shoqëria. Unë mund të jetoj në një shoqëri apo një shoqëri tjetër, në futboll mund të jetë me një ekip tjetër. Po jeni për shembull. Unë kam edhe një të keqë tjetër. Kam edhe një të keqë tjetër. Unë jam i ndryshoj skuadrat që dua në funksion se si los sot, me cilë los nesër, e ku di unë, bile më ka ndodhur që të ndroj tifozlik dhe brënda i ndeshje. Ta zënë, e kam filluar me Gjermanin, kam parë dy gabimet e dy qëndërmbrojës dhe Gjerman atë ditë ndeshjen e fundit. Edhe ke thënë nuk... Dhe kam thënë, unë zbëm kur me këta. Po, për shumë, të të mërzi si i ndeshje presor, edhe të alesh për gjysëm e të marrësh një liber. Të ndodhë? Jo, sepse unë një ndeshje nuk e shikoj për... Nuk shikoj vetëm për anët që më pëlqejnë. Unë zakonisht në fenomenet kulturore ndjek ato fenomenet që s'më pëlqejnë. Ky është vesim që vjen, është një devijancë profesionale, për arsye sepse mua më intereson ajo gjë që shkon mirë për reflektim. Një gjë që është e bukur mashtore, unë e shikoj si një qënje që nuk është e specializuar në atë drejtim, më jep kënaqësi, por nuk më jep interes. Kurse një ndeshje e keqe s'më jep kënaqësi, por më jep interes. Pra të shikoj që sulmi francez, për shembull, është komplet i bllokuar. Pse? Zhiruja është i vjetruar. Dembele Dembelea është i madh. Dembelea është ai që po mban skuadrën. Por Zhiruja vjetruar shumë, Mbappeja çfarë po bën? Di vetëm një gjë. Merr topin, e nxjerr përpara dhe e godit. Po tani kur të merr presidenti i Francës në telefon presor. Dakor, po shikoni statistikat. Ka, nuk e di, është lojtari francez që ka gjuajtur më shumë portën dhe zbën golin. Dhe ndërkohë sulmi ishi mbyllur aty te ajo pyk. Dhe unë shikoj që sulmi francez është i bllokuar. Nga kjo pikpamje, nuk më pëlqen ajo mënyrë si po luhet.
po të ndryshoj lojë, patjetër bëhen prapë tifozë. Pra ju pret deri në fund korrikut do të jeni kështu i entuziazmuar gjatë netëve mbas ditëve. Patjetër. Janë bukura. Vetëm se misionin tim për të folur me publikun në Shqipëri, për të bërë një analizë sociologjike dhe psikologjike të futbollit, me gjithë arritjet dhe me kritikat, unë e mbarova, kërkoj ndjes të gjithë ata audiencat të cilët më ndjekin, që ndofta ju kanë prishur qefin do njëherë dhe ju kanë prishur kënaqësinë. O s'ke fare, profesor, vjen shpejt botrori, po. O dhe unë prapë shpejt do bëjt njëtën gjë. Falenderit shumë, profesor, që ishte shumë kënaqësi për ne. Ishte një bisedë shumë e këndshme. Falenderit. Ok, rikthehemi her pas here nga studia në Berat se kemi Armendin atje që po na bën një tur të gjitha gjërat. Ma merr mendje që po, gjysore sa ka kaluar nga fundit. Ja ku e kemi Armendin, është ngjitur atje. Armend, hapësira është pak e kufizuar në këtë moment programit, kështu që jepi, është e gjitha jotja. Një esencë shumë të shpejt nga Berati, kemi mbritur në kalanë e Beratit dhe destinacioni më i preferuar për gjithë turistët është muzeu brenda kësaj kalaje. Jemi me Miklor Paskun, i cili është drejtor i zonës rajonale apo i qendrës muzeale. Qendrës muzeale. Shpesh kemi qenë miqë emisionit tonë nëpërmjet lidhjeve Skype, kështu që faleminderit që na pritë. Faleminderit ju. Çfarë gjin turistët në një vend kaq antik apo të lashtë, mund të themi, në një vend kaq si thua që një gjallë kuresë për ta? Pa tjetër, kemi në zemër të lagjes Kala të Beratit. Vetë Kalaja Beratit është një nga monumentet më të rëndësishme të trashëgimisë kulturore dhe arkeologjike të Shqipërisë. Përmendet pak, për Kalaja më e madhe në Shqipëri, 10 hektarë si përfaqe, dhe mund qëndër të saj në zemër, saj ndodhet Muzeu Ikonografiko Nufri, që ndodhet dhe brenda një katedrale të fundit të shekullit 18, që është katedralja e Fjetja e Ylincës, por që prej vitit 1986, është Muzeu Ikonografisë Nufri. Pra gati një muze 5 vjeçar, 5 shekullor, falë? Si atëresh, fundi shekullit 18 shënohet në hyrje të godinës, në hyrje të kishës të katedrales, është përfunduar një godinë që mund të ketë restauruar një kishë ose ka përdorur territorin një kishë tjetër, por me mbylljen e fesë religjionit në vitin 67 u mbyll edhe kjo objekt i kulit, por në vitin 1986 u riap si Muzeu Kombëtar Ikonografisë Nufri. Çfarë fshihet brenda? Një nga thesaret edhe ky i trashëgimisë dhe i vlerave historike dhe fetare që përmban jo vetëm Berati, por gjithë Shqipërinë. Çfarë gjen turistët brenda muzeut? Çfarë ka të fshehur apo të mbajtur aty, të ruajtur me fanatizëm? Si çdo muze në Shqipëri dhe jo vetëm, Muzeu Ikonografisë Nufri është muzeu ideal për të zbuluar, për të eksploruar përmes guidave fizike, përmes edhe një audio guide kemi dhe guidave të shkruara, mund të zbuloni element, detaje, histori dhe gjëra vërtet shumë interesante për të zbuluar një thesar të trashëgimisë sonë fetare dhe kulturës që është ikonografia. Këtu janë grumbulluar mbi 200 objekte, kryesisht ikona, që datojnë që nga shekulli 14 deri në fillim të shekullit të 20, që janë të gjitha të vlerësuara si thesare të trashëgimisë të veçantë. Putjet vogël me... Kam përshtypjen që do jenë futur brenda muzeut tani Armendi. Po, në pas atë nuk ka dhe shumë valë. Zotin Pasku, kështu që... Armend, ndoshta duhet kthesh pak më mbrapa, sepse në momentin e futjes drejt muzeut shkëputen edhe valët, kështu që nuk e di nëse më dëgjon në këtë moment Armendi. Kam përshtypjen që është shkëputur pak sinjali. Më konfirmon një gjë që na dëgjon, kështu që jemi në Berat, në kalanë e Beratit, duke shpjeguar atje edhe gjithçka sjell kjo vepër që kemi. Dëgjojmë? Po, Armend. Kishim dëshirë të tregonim diçka nga pjesa e muzeut, por megjithatë po e lëm të na shpjegoj edhe pak më tepër Miklori, se sa i përket të gjithë atyre ikonave që gjenden brenda muzeut. Patjetër, muzeu mban emrin e një ikonografi shumë të rëndësishëm, pasi artistit më të madh mesjetar të Shqipërisë, Onufri, i cili ka jetuar dhe punuar në Berat në gjysmën e parë të shekullit të 16,
dhe pastaj njësër autorës të shikojt më pasëm dhe kryesisht autorëve që janë ndikuar nga shkolla dhe nga tradita që kryo në ufri. Por edhe shumë objekte që vinë liturgjike, që vinë nga kishat e Beratit dhe përqark zonës ku ndodhet Berati, që janë të prodhura kryesisht nga mjeshtrat Beratas, artizanat Beratas, në materialet të çmuara si që është ari dhe argjendi, po që janë dedikuar kryesisht shërbesave fetare me një mjeshtëri të jashtëzakonshme. 800.000 afërsisht vitin e kaluar turist në Berat, cilët kanë vizituar qytetin antik, por sa është përqindja atyre turistëve që vinë me patjetër në muze për ta vizituar dhe për ta parë? Keni ndonjë thjesht patjetër, neve kemi shifrat tona, domethënë statistikat tona janë saktë, pasi për të hyrë këtu ka një biletë dhe kemi më të lehtë për të matur. Sigurisht jo të gjithë ata që vinë në Berat vizitojnë muzeun, por le të themi një pjesë e mirë e turistëve dhe atyre që janë të interesuar për trashëgimin dhe për vlerat tona e përfshin muzeu në vizitat e tyre. Deri në këto momente që flasim, jashtë kaluar mbi 42.000 vizitor që nga një janari deri në ditët që flasim. Domethënë vizitor që kanë kaluar në këtë muze, kanë shijuar ambientet e tij dhe kanë marrë informacione të duhur. Për vitin 2023 kishim një shifër rekord gati 76.000 vizitor dhe shpresojmë që këtë vit kapim 100.000 vizitor, pasi na presi dhe disa muaj me një fluks të jashtëzakonshëm. Për rreth Kalas, çfarë gjejnë si thua turistët, si thua monumente të ndryshme, site arkeologjike, të cilat i vizitojnë ose i bashkëshoqërojnë bashkë me muzeun? Vet Kalaja është një site kundërthurë të arkeologjia, historia, trashëgimia, arkitektura. Përveç katedrales ku ndodhet Muzeu Ikonografisë së Nufrit, fare pran janë edhe disa kishza të vogla ose kisha mesjetare që datojnë që nga shekulli 13, 14 edhe shekulli 16-17 që qëndrojnë hapur për publikun prej disa muajsh. Ato janë marrë në administrim nga kisha ortodokse Beratit me një marrëveshje me drejtoritë rajonale të trashëgimisë dhe ofrojnë dhe ato një plotësojnë, le të themi, gjithë pazlin e kulturë dhe traditës së këti qyteti dhe kësaj ka një traditë dhe vetë arkeologjia ose element arkeologjisë që janë zbuluar në vitet dëshmojnë që kjo kala nuk është braktisur asnjëherë. Prandaj kjo është unike në Shqipëri. Jo vetëm për faktin që është banuar, por që nuk është braktisur që nga lashtësia. Nuk do të mjaftoni lidhje, reportazhe, dokumentare pafund për të parë dhe për të shijuar mrekullinë e Kalas. Absolutisht. Megjithatë edhe ai muze ku ti ndodhesh Armend është shumë është ftesa që do të hapur prej kohësh. Po, ka aty vërtet mund të shikosh mrekullira, kam qenë dhe vërtet kur thuhet ri me gojë hapur sepse ka vërtet le të themi dëshmi fantastike se kush jemi ne dhe ku shkon Berat duhet se s'bën të ndaloj. Që lumë ne për turistët që na vijnë dhe mësojnë për ato gjërat që kemi atje. Armend, faleminderit shumë, faleminderit edhe Miklorit. Kështu që ne do të takohemi edhe një herë tjetër në fund të programit apo jo. Okej. Do shkëputemi vetëm për pak, sepse do të rikthehemi më njëherë me informacionet. Kemi të tjera lidhje drejt për drejtë, të tjera tema, kështu që qëndroni këtu në ditën jonë.
Kthehemi në ditën e jonë, momenti tani për të parë përmbledhjet e zhvillimeve më të rëndësishme të 24 orëve të fundit. Skandal nga mjekët e onkologjikut të qendrave spitalore universitare Nën Tereza, të cilat gjykata i vendosi dijenën mas sigurie. Skema u zbulua pas denoncimeve të cëmurve që trajtoheshin me kimioterapi. Dosja tronditëse e prokuroris bart bisedat të pacientëve me mjek dhe jo vetëm, se si koordinoi dërgimi pacientëve nga shteti tek privati. Ilaçet gjendeshin në farmaci, jashtë spitalit onkologjik. Gjykata e posaçme apelit lanë fuqi dënimin me 2 vite burg ndaj Alfred Belerit, duke i dhënë formë të prerë deklarimit fajtor të tij për korrupsionin në zgjedhje. Ky vendim i heq përfundimisht mundësinë Belerit për të marrë detyrën e kryebashkiakut Timarës dhe i hap dritën jeshile. Mbajtja e zgjedhjeve të reja në këtë bashki. 10 arrestuarit e laboratorit të kokainës në frakut të Fierit do të vuajnë në total 89 vite burgim. Ata përfituan nga gjykimi i shkurtuar. Gjykata dënoi ish-kryetarin e komunës Viktor Cervanaku dhe djalin e tij, por policia nuk mundi dot të bjerë në gjurmët e kimistëve kolumbian. Bashkimi i gjithë demokratëve dhe i opozitës në një front vetëm si të krijimi i një qeverie teknike janë dy pikat kryesore të rezolutës së Partisë Demokratike që pritet miratohet në Këshillin Kombëtar në mbledhjen e ardhshme. Presidenti serb Aleksandar Vučić pranon zyrtarisht se djali i tij është përfshirë në përleshje të dhunshme me tifoz shqiptar në Gjermani. E dhunuan me karige dhe shishe bire, konfirmoi pikërisht ai, duke thënë se ka frikë nga përballja me Kurtin në Bruksel, ndërsa tha se po shkon atje vetëm për asociacionin. E ardhmja e Benjamin Netanyahu, të ardhmja politike, është e paqartë pasi posti i tij rrezikohet nga një plan i mundshëm për grusht shteti. Këtë fakt e ka për të ditur bashkëshortja e Benjamin Netanyahu, Sara, në një prononcim për mediat izraelite. Sa kaq koalicioni Brishti Netanyahu rrezikon të prishet si pasojë e largimit të mundshëm të ultraortodoksëve nga qeveria. Ish-presidenti amerikan Donald Trump ka një plan për të dhënë fund luftës midis Ukrainës dhe Rusisë, por duket se ky plan do të rëndojë më shumë mbi Kievin. Plani i paraqitur nga këshilltarët më të afërt të ish-presidentit thekson që Ukraina duhet të ulet në tryezën e bisedimeve me Moskën, në të kundërt do të humbasë të gjithë mbështetjen ushtarake të Washingtonit. Themeluesi WikiLeaks Julian Assange është liruar nga një gjykatë amerikane pasi u deklarua fajtor në një marrëveshje për t'i dhënë fund një betejë ligjore shumë vjeçare. Ai nuk përballet me burgim të mëtejshëm dhe do të shkojë në shtëpinë e tij në Australi. Mirë, tani shohim pak më gjerësisht dhe faktin se si turizmi po nxit kërkesat edhe në sektorin e peshkimit. 19.000 ton produkte deti u zunë në 2023, por me këtë sasi i përgjigjemi vetëm me 44% nevojës tregut, ndërkohë që pjesa tjetër sigurisht vjen nga importi. Karkales të thellësisë, merluc, sardele, krap. Turizmi, por kryesisht numri i lartë i të huajve që po zgjedhin të zbulojnë dhe të pushojnë në brigjet shqiptare, kanë rritur kërkesën edhe për konsumin e produkteve nënujore. Peshkatarët zunë më shumë peshk në brigjet detare, laguna, akuakultur e ujrat e brëndshëm në 2023-in, rreth 19.000 tonë në total. Për 2023-in, pra akuakultura zë një peshk të veçantë, pra 47% për sa i përket prodhimit. Se deri diku akuakultura është parë me një farë skepticizmi, duke i dhënë më shumë vlerë atyre produkteve që vijnë nga deti dhe që peshkojnë, pra që vinë nga bota egër. Por në fakt po shikojmë që popullsia rritet, kërkesa rritet dhe normalisht vetë akuakultura vjen si një zgjidhje. Karas, krap e karkales nga i thellësisë janë specjet më të zona nga peshkaregjat në 2023-in, duke arritur secila 26, 22 dhe 19.4% të totalit. Në rritjen e peshkimit ka ndikuar dhe rritja e flotës detare. Në 2023-in ajo arriti në 811 subjekte, të cilat kryesisht i gjejmë në Durrës, Vlorë, Sarandë, por kjo rritje ka riskun e saj. Ekspertët thonë se duhet patur kujdes me lejet e reja, pasi çojnë në një situatë peshkimi pa kriter. Durrësi është ai që përfaqësohet nga flota më e madhe, duke qenë se është nga portet më të mëdha dhe më pas vijojnë qytetet apo rajonet e tjera dhe thjesht do të forcohet si zë ky rajonalizimi me amendimet e fundit që janë bërë në ligjin e peshkimit me qëllim që të kemi le të themi një menaxhim më të mirë. Për sa i përket kësaj rritje të lehtë, le të themi që varet në çfarë këndvështrimi merret, por le të themi që me kalimin e kohës po vjen re që duhet me patjetër të kemi një kufizim
të numrit anijeve që e përbëjnë këtë flotë, sepse e shohim që edhe shfrytëzimi apo mbi shfrytëzimi sjell vetëm pasoja negative. Pavarësisht se është rritur sasia e peshkimit, përsëri Shqipëria nuk arrin të plotësojë nevojat e tregut duke iu drejtuar importit. Vetëm në 2023-shin u importuan rreth 26 mijë tonë peshk, duke përmbushur rreth 56% të kërkesave të bizneseve shqiptare. Okay, është moment tani që të flasim pak për një çështje që në fakt na tronditi të gjithëve djem. Ishte shumë e rëndë të kuptonim arsyen pse mungonin ilaçet në spitalin onkologjik. Anxhela Celibashi është në terren, do të na tregojë më shumë mbi këtë çështje e cila me të vërtetë e ka vënë le të themi në siklet të gjithë opinionin publik. Absolutisht, reagimet që kanë ardhur, në fakt kanë qenë shumëta, është falemoni i protestës. Të turpëruar në fakt nga ajo që kanë ndodhur, sidomos ata që kanë pas hall gjatë këtyre kohëve, ata që nuk kanë mundur dot të gjejnë shpëtim dhe shërim. Edhe ku kanë lexuar atë skem që ishte vërtet tronditse. Por Anxhela, por pastaj për bisedat që kanë dalë edhe nga dosja e prokurorisë. Anxhela, ju përshëndes. Në fakt është vërtet, unë do ta konsideroja personalisht si skandalin më të madh të këtij viti të paktën në Shqipëri, sepse të lozësh me jetën e pacientëve është e tmerrshme, por në fakt a ishte, a është kjo maja e icebergut, a është paralajmëruar më herët se ka probleme të tilla, a kanë denoncuar më herët qytetarët? Do të flasim me Rigels Xhemullari nga qendresa qytetare, të cilët kanë bërë edhe thirrjen për protestën e sot. Me Rigels, faleminderit. Mirëmëngjes dhe faleminderit për testën. Në fakt, fal aktit dhe aksionit të prokurorisë të Tiranës, dje mësuam një nga skemat, siç e përmendët dhe ju, më të errta që ka ndodhur ndonjëherë në historinë e spitaleve apo të qendrës spitalore universitare të Tiranës, ku mjek, farmacist, infermier, biznese, klinika ishin bërë bashkë në një grup të strukturuar kriminal në për të vjedhur ilaçet e pacientëve dhe për t'ia ushtitur nga privati, për të vën disa aparatura jashtë funksionit për të mos i shërbyer brenda spitalit, por për t'i çuar diku jashtë spitalit. Në vetvete, kjo ngjarje sigurisht që na ka prekur të gjithëve, jo vetëm ne, por dhe ata që vuajnë çdo ditë dhe brenda territorit të qendrës spitalore universitare që i vuajnë këto problematika, por deri tani kemi pasur aludime dhe kemi pasur fjalë dhe eksperjenca personale. Pra nuk kemi pasur një fakt që e sjell prokuroria të provuar, të përgjuar, ku mjekët me njëri tjetrin flisnin mbi pazaret që bënin në kuris të njerëzve, dhe sigurisht kjo ka sensibilizuar një mori qytetarësh të cilët ose me të cilët ne sot do të shkojmë dhe të reagojmë përballë godinës së Ministrisë së Shëndetësisë. Pati ditën e djeshme dhe një reagim nga Ministra e Arsimit, e Shëndetësisë, më falni. A mendoni se është mjaftueshëm thjesht shpreha e një neverie, e një keqardhje, duhet të bëhet më shumë në lidhje me këtë situatë? Në fakt, e ndoqa reagimin e Ministrës së Shëndetësisë. Ajo është kreu i apo titullarja e shëndetësisë në vendin tonë, dhe ne nuk na intereson nëse ajo është e neveritur apo është e ftohtë. Ajo mendon diçka apo jo, ajo është përgjegjëse për situatën. Kushdo që drejton Ministrinë e Shëndetësisë është përgjegjës për situatën, dhe prisja fjalë të tjera, kush kishte dieni për këto manovra që bëheshin brenda, çfarë hetimi ka bërë ministria brenda QSUT-s, çfarë masash do të merren në vijim, dhe a do të ketë një dorëçje nga anë e saj në kuptimin e moralit. Pra, a është e neveritur ministria kur kontrolli i lartë i shtetit në vitin 2022 i ka thënë që tre aparatura, përfshirë dhe aparaturën e cila ishte nxjerrë jashtë funksionit, nuk funksionon. Pra pse kanë heshtur ministrat, qoftë kjo apo para Renca, për mos funksionimin e aparaturave? A nuk ishte e neveritur ministria kur raporti 2023-shit i kontrollit lartë shtetit tha që në urgjencën e re që është ndërtuar në vitin 2023, dollapët janë bërë pa doreza, pra futin gishtin qytetarët që të hapin dollapin. Shtretrit janë bler për të rinj dhe janë sjell të përdorur. Pra, a nuk është e neveritur? Patur sinjale, pra, më të hershme, dhe nuk ka patur reagim. Në fakt, kontrolli i lartë i shtetit është nga institucionet më të rëndësishme në vendin tonë, ku të gjithë institucionet e tjera duhet jo vetëm ti marrin si reagime, po ti marrin si detyra pune.
Pra për të parë se çfarë nuk shkon me këto dhe për të parë se kush duhet të shkojë para përgjegjësisë. Ne kemi një dorëheqje nga ish drejtoresha e QSU-s, por ne nuk na mjafton dorëheqja. Ne na duhen përgjegjës që situata të rregullohet. Pra jo të vi doktori apo drejtori i radhës dhe më pas të bëj aferën e radhës. A mendon që është vetëm onkologjiku, spitali onkologjik që ka këto probleme, ka indicie për shërbimet të tjera në QSU-t apo qoftë spitalet të tjera, apo edhe qendra shëndetësore të cilat ofrojnë apo nuk ofrojnë shërbimin e duhur? Në fakt, ditën e djeshme, pasi u shpërfaq rasti, kemi pasur mundësi të komunikojmë me shumë qytetarë të cilët kanë probleme brenda territorit të qendrës spitalore apo në spitale të tjera publike, dhe kemi evidentuar që dhe në spitalet e tjera funksionon një njëti fenomen. Pra, ilaçet nuk i jepen të plota, barnat nuk i jepen të plota dhe nuk e dim se çfarë ndodh me to, shërbimi nuk merret siç duhet, vidhen që në momentin që hyn në territorin e QSU-s, që nga parkimi roja infermierje me radhë deri tek ata që janë instanca më të larta, të farmacitë dhe tek barnat, dhe nuk kanë se ku të apelojnë, ku të ankohen dhe ku të zgjidhin hallin e tyre. Normalisht që në këtë moment i drejtohen privatit dhe i drejtohen jashtë shtetit spitaleve të tjera, të cilat kushtojnë shumë shqiptarëve. Edhe një pyetje tjetër, pacientët të cilët apo familjarët e pacientëve të cilët kanë marrë shërbim apo e kanë marrë përgjysë shërbimin në ambientet e onkologjikut, a kanë sot të drejtë të dalin dhe të bëjnë një denoncim, të akuzojnë dikë si përgjegjës për një humbje të një familjarit të tyre? Në fakt në djenin time, personat cilët janë dëmtuar nga kjo skem, kanë qenë ata cilët kanë denoncuar edhe rastin që prokuroria ka nisur hetim, pra nuk është se prokuroria ka marrë raportin e KLSH-s dhe ka nisur një hetim kryesisht, pra ka pasur një iniciativë qoftë nga brenda apo nga jashtë, por normalisht që unë inkurajoj çdo qytetar që sot e ndjen veten që i është bërë një padrejtësi brenda territorit të spitalit, të denoncojë qoftë në polici, qoftë në prokurori apo qoftë në instanca të tjera, në SPAK, nëse niveli drejtuesi që ka abuzuar është shumë i lartë, për të vendosur një herë për gjithmonë në shina këtë sistem të kalbur dhe të korruptuar të shëndetësisë në Shqipëri, ku qytetarët shqiptar shkojnë dhe torturohen brenda këtij sistemi, presidenti, deputetët, ministrat marrin para nga buxheti i shtetit dhe kurohen jashtë vendit. Çfarë orë është protesta sot? Sot, në orën 19, për para Ministrisë së Shëndetësisë, ftojmë çdo qytetar për që të ngrejë zërin për problemet lidhur me shëndetësinë, por dhe të kërkojë llogari për atë që ndodh brenda atij territori tashmë famë keq. Faleminderit shumë, Rigel. Faleminderit. Nuk e dini se ka pyetje nga studio? Jo, në fakt e kuptojmë shumë drejt mënyrën se si edhe Rigel si shpreh, sepse të tërë kemi qenë të indignuar dhe të tërë me siguri duhet të reagojmë dhe shpresojmë që presim që drejtësia të thotë fjallën e saj në fund të fundit. Falenderit Angela dhe Rigelsit. Nërkota një shkojmë pak tek mediat në vend, shkojmë dhe titut kryesor, ende nuk kemi mbaruar për të informuar, kemi dhe të thuar të tjerë, por që e nisim tani këtë moment pikërisht me mediat dhe duke lexuar titujt kryesor jemi te Java News. Deri në 1500 euro flakoni mjekët reduktonin dozat e pacientëve me kancer, pjesën tjetër e çonin te privati. Pra, për këtë që po flisim edhe pak më herët, por kemi patur reagimin e ministres së shëndetësisë, duke thënë se ndje neveri, ka thënë ajo, për këtë skandal të tek onkologjiku, mjekët e përfshirë janë shkarkuar dhe nuk mund të mbajnë më bluzën e bardhë, ka thënë ministri. Blokohet regjistrimi, media greke thotë çështja shqiptare korrupsioni, Beleri penalizon demokracinë e re, i zvoglon pushtetin në parlamentin e Evropës. Berisha dhe Maltezi janë në arrest shtëpie për partizanin, gjykata e lartë cakton datën për shqyrtimin e rekursit dhe për relatorin. Liderët e Bashkimit Evropian bien dakord për tre postet kryesore, presidentin e Këshillit, Këshillin Evropian dhe kryediplomatin e Unionit. Bilanci në 6 muaj u arrestuan 48 efektiv, 208 të tjerë u referuan në prokurori. Reshëshiu, shtrëngada dhe breshër, ja si ndryshon motit të mërkurën, ky ishte ai titulli i diskutueshëm pak, po e pamë edhe me tanjen. Mirë, shohim një tjetër titull tani tek reporter, paratë e inceneratorëve garantojnë jetën në Arati të Arben Ahmetajt në Zvicër. Interesante. Mjekët onkologjiku të akuzojnë për transferimin e pacientëve drejt klinikave private. Tek panorama, lexojmë mandati i Stoltenberg përfundon më 1 tetor, ja kur NATO-ja do të vendosë për emërimin e rrute në krye të saj. Në pritjet debatit presidencial, zëri i Amerikës thotë qëndrimet e Bidenit dhe Trumpit mbi çështjet kyçe të politikës jashtme.
po krijon përçarje të kombit, reagime të ashpra ndaj deklaratës së liderit të ekstremit të djathtë se do të përjashtojnë francezët me shtetësi të dyfisht nga punët në qeveri. Anglia nuk ndez, Slovenia I rëmben barazimin historik dhe siguron kualifikimin. Por edhe barazimi nuk ka mjaftuar për Danimarkën që kanë nxjerrë Serbinë jashtë Europianit. Është I përgatitur komuniteti vendas në Lezhë të presë azil kërkuesit, është pyetja në fakto.epikal. Shkem tek monitori tani, indeksi shqiptarët janë më të stresuarit në rajon. Kthehen investitorët tradicional për tre mujorin e parë kryesojnë Turqia dhe Italia. 2023-shi zgjerohet peshkimi si në flotë edhe në zënje. Përfundon shqyrtimi padive për profesionet e lira, dhënia e vendimit nga gjykata kushtetuese brenda një muaj. Vlera investimeve të huaja në prona arrin deri në 1.7 miliard euro. Toka bujësore, kushtet për ndërtimin e impianteve agrifotovoltaike dhe eolike. Te Kosova Press, lexojmë kurti pre delegacionin Gjerman, u bën thirrje të ulumtojnë mundësit që ofron Kosova për investitor të huaj. Kurti për masat, vendet e bashkimit Evropian ta dëgjojnë Borrellin se e kanë shef, thot kryeministri I Kosovës. Dhe fundit që lexojmë këtu, bashkimi Evropian ka reaguar duke thënë se Kosova nuk ka dorëzuar ende një raport hetimi për ngjarjen e Banjskës. Mirë ishin këto disa nga titujt kryesor të mëngjesit të sotëm, shkojmë tek fotot e ditës dhe më pas flasim pikërisht për datën e sotme që është dita ndërkombëtare e luftës kundër drogës. Dhe, si kundër të thamë, 26 shëshori është dita e luftës pra ndaj drograve, dita e cila bën thiri gjithmonë që të bëhet shumë kujdes me përdorimin e tyre për të mos shkuar pasaj deri në abuzime. Për këta arsye, sot në studion e dita jonë, ne do t'jemi me Genci Muçollari nga qendra Aksion Plus, mirëmëngjes Genc, dhe Olton Korreshin nga Team Challenge Albania. Mirëmëngjes Albania, ju jemi sot. Në fakt për të folur për luftën ndaj drogës, mund të flasim sa duash, të tërë reagojmë, të tërë bëhemi pak edhe moralist në momente të caktuara, por un kam përshtypjen që njerëz si ju që përballeni drejt për drejt me njerëzit që e vuajnë bikuriz, pikërisht këtë problem, besoj që është më mirë të dëgjojmë ju dhe të na tregoni ju se cilat janë sfidat e vërteta apo jo Genc. Sa shumë përballeni, sa shumë shikoni, sa shumë mbi gjitha bëni dëshmitar të gjërave që përsëriten, sepse vjen dikush që ka kalon në të njëjtën rrugë tim, që ka kaluar dikush tjetër më parë dhe ne nuk I nxjerrim mësimet tona. Patjetër, meqenëse sot është dita e luftës ndaj drogës, nuk më pëlqen
më nuk përqen para të në termi luft një farmase, më thënë sepse lufta gjithmonë sikur e përforcon fenomenin, por dhe një farmase është një lloj lufte, cilë shumë qeveri dhe shtetet duan të luftojnë me mënyrët e tyre, me zbatimin e ligjit, me forcë, me polici, ca kanë sjellë ushtrinë, kanë zirë, sidomos Meksik. Po përsëri, droga është një fenomen që nuk zhduket, nuk shkatrohet kollaj, mund të ishte shumë topike që ta mendonim që ta zhdukim drogën. Në Shqipëri situata është e tillë që vërtet më thon po rritet dita ditës. Më thon kemi shifra të shtuara. Pavarësisht se shifrat nuk janë shumë të sakta dhe janë të vjetruara tashmë. Mund të flasim për shifra që vijojnë, më thon që para 10 vitesh, sidomos midis të rinjve. Por në qendrat tona ne shohim një fluks të rritur, domethënë duke vjehuar që nga viti 2005 ne kemi hapur qendrën e terapisë me metadon, që ishte një arritje shumë e madhe, dhe fillimisht u hap nga një fundacion, nga Fondacioni Soros. Dhe në 2007 është mbështetur nga Ministria e Shëndetësisë nëpërmjet një granti të huaj Global Fundi, dhe që vazhdon deri në fund të këtij viti. Domethënë në fund të këtij viti do t'i marrë shteti këtë lloj terapish, sepse edhe logo e ditës sotme është parandalim. Trajtim, në më thënë duhet parandalohet, sepse më thënë shumë shtete fokusohen ke parandalimi si pas burime o si pas gjëndës tyre. Shumë shtete investojnë shumë para në trajtim, që Shqipëri nuk ndodhë, më thënë duhet a via theksin. Shtetit tani po bëhet pak i vetëdijshëm që trajtimi dhe terapia funksionojnë më mirë se sa zbatimi i ligjit. Ti mund të harxhosh shumë burime dhe shumë para në zbatimin e ligjit, siç ndodh në Shqipëri, policia, gjykata, prokuroria. Por në fund të fundit nuk është shumë kosto efektive, ndërsa ndërhyrjet tona të llojit të Teen Challenge ose Taksim Plusit janë terapi që nëse ti investon 1 lek, ti fiton nga 12 deri në 15 lekë, më thonë mund duhet një aktivitet shumë fitim prurës në këtë lloj kosto efektiviteti. Por duhet bindesh qeveri dhe ata vendimarrësit dhe politikë bërësit që shiko, kjo është më mirë një terapi metadon se sa të investosh po themun 2 milionë euro në Beqëse jemi te metadoni, duke ata që ka nevoj për këtë lloj terapie, mund të vinë lirshëm tek qendra juaj pa kosto? Ndryshe nga shtetet tjera. Ndjes, sepse kam parë her pas here të prekur, nuk është termi i saktë, por persona që ka nevoj për metadonin, për të tërhequr dorë nga droga, që nuk gjejnë ilaçin e metadonit, pra substancën e metadonit, për shembull nëpër spitalet shtetërore, ka mungesa her pas here. Mund të vinë ta gjejnë tek ju? Mungesat kanë ardhur si pasojë mos prokurimit durr dhe në kohën e durr, domethënë të blerës së ilaçit në përgjithësi. Domethënë këto kanë qenë, ndërsa në rastin tonë është ndryshe nga shtetet e tjera të cilat kanë një listë pritje për shkakun. Për të një terapi metadon në Greqi ose në Amerikë, ti do të presësh një, domethënë një listë, edhe kur do të vijë radha, po them. Pavarësisht prioriteteve tua, ti mund të jesh i prekur nga hepatiti ose nga një sëmundje tjetër, që mund të kalohet kjo radhë. Por nëse në rastin tonë ka qenë ne nuk kemi pasur listë pritje, dhe cili do që ka ardhur është pranuar në terapi. Po thonë me, po thonë qënë që pra, është një dere qënë hapur pra këtë urët, për të gjithë. Misore, dhe duke që një OFO, ne kemi një qasje të tjilë. Nëse shteti mund të vendosi edhe kushtet tjera, më thonë këtë një kartë sigurimi, ose gjëra tjera, por në përgjësi, ata që kanë arë dhe ka funksionuar shumë mirë. Sepse dhe një përdërurës heroinë, se me të doni vren kryesisht për heroinë dhe pjatet, edhe një gjëndet të rëndë, më përdërurës vërtet afatgjat dhe i agravuar, duke filluar terapinë me metadon, për 2-3 ditë stabilizohesh edhe mund ta nisësh jetën normale nga fillimi. Kjo që ata flasin për abuzimin me drogat më të forta, më të vështirë. Për herë. Edhe Olcion, cila është mosha mesatare, le të themi atyre që kanë trokitur në qendrën tuaj për ndihmë? Është ulur mosha mesatare? Atëherë, duke qenë unë po nis faktikisht nga atje ku Gence la tek riabilitimi, duke qenë se ne jemi një qendër rezidenciale riabilituese, unë më së shumti sot, duke qenë se është dita për sensibilizim, dua të flas më së shumti për raste suksesi. Patjetër, dua ta theksoj këtë gjë, sepse aktualisht mundet t'ia dalësh. Edhe ne kemi vënë si pyetje këtë që a mund t'ia dalësh, sepse nga njëherë duket pak retorike, po që jap. Jo, është plotësisht e vërtetë. Është plotësisht e vërtetë, domethënë që neve kemi raste konkret të rinj. Fatkeqësisht duhet ta them këtë vetëm të rinj, e kam fjalën në sensin meshkuj, ne nuk kemi një qendër akoma për femra. Okej. Megjithëse numri po ka raste dhe që na telefonojnë,
që duan, porse fatkeqësisht qendra jonë është momentalisht është me kapacitet të limituar, okay. Por se është vetëm për meshkuj. Dhe duhet të thënë, domthonë në këto 10 vite që neve kemi si qendër, që kemi plot raste që ja kanë dalë mban, edhe po vazhdojnë, po ja dalin. Cila është mosha më e re, më i vogli që keni aty në? Më i vogli është 18 vjeç. Okay. Domthonë sepse në kuptohet që është edhe mosha e lejuar, por se shohim domthonë që nga 18 deri në 26 vjeç. Pastaj kemi për lart nuk ka. Por se shohim raste që ja dalin, prandaj dua ta theksoj këtë gjë domthonë, mos fokusohemi vetëm tek domthonë ka nevojë, neve kemi nevojë edhe për të promovuar këtë pjesë që kushdo normalisht unë dua që të edhe të bashkangjis pjesën dhe të familjes. Neve të gjithë kemi në lagjen tonë, në mos kemi në shtëpinë tonë të afërmit tan që njohim, edhe dua që të ngre zilen për të thënë që duhet të drejtohemi tek organet, tek qendrat e specializuara pikërisht për këtë gjë. Se e theksoj Genci pak më herë, domthonjë që numri është shumë fishuar i këtyre përdoruesve, mosha po shojmë mosha më të reja që po vazhdojnë edhe përdorin. Deri 13 vjeç, ëh? 13 vjeç edhe vajza. Pakëtë në rrasin e fundit, vajza 13 vjeç. A mund t'i pyes sepse mua gjithmonë kjo më ka bërë përshtypje. Do të thënë, kisha më e madhe që kanë përshtypjen, ose mendoj e fillojnë është ai kurioziteti i moshës, duke qenë se janë kaq të vegjël sa shtoni ju. Pra, sa raste keni parë që e ka nisur kështu për një kuriozitet të momentit, të mos e dalë se e menaxhoj, se s'është problemi, apo dal për një darkë, për një natë në një pub vonë etj. Si këto dhe pastaj kanë mbritur dhe kanë ardhur tek ju për të kërkuar ndihmë. Atëherë mundet thuash që janë rreth 60% e rasteve. Që janë që nisin nga si një eksperiment. Një eksperiment i thjesht, një testim, një kuriozitet, një shtys nga shoqëria, hajde pse jo dhe ti bashkohu me grupin, mirë pa jo pasaj të mban peng nga ty edhe ti vazhdon edhe shumë fishon edhe rëndon veten edhe mbetesh po aty. Në ka i ti në një moment që provon një kënaqësi ndryshe, ti do që ti rikthesh gjithmonë asaj dhe humbet sensin e realitetit. Kjo është ajo që ti të nxjerr nga. Është tysa vetvetiu pastaj domon që se ne e dimë domon njeriu nxitet shpeshherë nga dëshira dhe vullneti është ai që dhe stepet mos kalojmë por që e mban pastaj peng aty edhe rritet mosha, rritet dhe sasia, rritet dhe konsumimi. Por duhet trajtuar edhe si një fenomen besoj natyral, është diçka që njeriu, psikologjia edhe trupi ja kërkon her pas here në sensin që është gjithmonë në kërkim të adrenalinës dhe kënaqësisë, pra që të më kuptoni drejt, për të mos u trajtuar si tragjedi. Janë njerëz që stigmatizohen pastaj, por janë thjesht viktima të Shiko, unë në profesion jam punonjë social. Se ju dini më mirë në fakt. Pikërisht këtë do thosha domosdoshmë, vetvetiu adoleshenca është mosha e hoveve të mëdhaja, është mosha e shtysjeve, mosha e eksperimentimeve dhe çështja është që në këtë rast neve po flasim për gjëra ekstreme, nuk po flasim thjesht për të provuar flasim për abuzime, domethënë ti jemi në përcaktimin e kufive, domethënë se duam që të pikërisht këtu dua të ndalem. Është dita ndërkombëtare kundër përdorimit apo abuzimit ndaj drogës. Se për shembull në shumë vende po fillon të trajtohet, për shembull ne kemi bërë dhe një sondazh, kanabisi mjekësor si një mënyrë për të kuruar shqetësime të ndryshme fizike, psikologjike. Po shohim shtete nga më të ndryshme tani që po japin dritën jeshile përdorimit për efekte mjekësore. Kështu që është tamam termi dur abuzimi kundër drogës për një kategori drogë. Në këtë rast është abuzimi, por se për të kaluar pastaj tek çështja e kanabisit mjekësor, neve duhet të shohim në një farë mënyrë kur thot populli sa e ke organin i shtrin këmbët, domethënë të shohim kapacitetet tona. Ju si mendoni, duhet ta legalizojmë kanabisin mjekësor në vendin tonë? Momentalisht jo. Jo, momentalisht nuk kemi realist. Edhe pjesa më e madhe këtu e atyre që kanë votuar, mendojnë që ende nuk jemi ndoshta gati. Genci për të rikthyer pikërisht këto edhe tek historitë e suksesit, natyrisht, por që edhe ai rrugtimi që po thoshte pak Dolcioni, sepse nuk është një rrugtim personal i atij personi që edhe vuan këtë dhe me eksperiencë ta quajmë kështu, por është edhe i familjes vet. Pra duket që këtë rrugtim nuk e bën vetëm personi, po e bëjnë edhe njerëzit që e rrethojnë, familja që e rrethon. Pra është shumë komplekse si përvojë dhe si nuk e di sa ja del do të pastaj edhe nëse ke gjithmonë familjen pranë, ata që ja kanë dalë besoj do të kenë patur pranë familjen apo jo. Unë kam parë dhe eksperiencë e shtetit, do të thotë kemi parë kemi vizituar qendrat ngjashme, ndërsa në Shqipëri do të doja vjerë një specifik tjetër, do të thotë që familjarët janë shumë pranishëm edhe gjatë rrugtimit, po them, të fëmisë tyre.
pavarësisht sepse duhet të kemi shumë realist që lufta me drogën është një betejë që nuk e, më thon, nuk është ideja që do ta fitoj apo jo, më thon, nuk bëhet fjalë për bardhëzi. Ka shumë nuanca gri. Të paktën ne ngulim kemi këtë ide që themi të zvogëlojmë dëmin, rrezikun që ka një përdorues ose përdorues. Nëse për shembull ai po injekton, ne i themi shoku mund dohet kalosh në formë pak më e lehtë. Duket si një farmace nxitëse, por nuk është e tillë. Ka një ose, prerje në çfarë shtu... ata që injektojnë, ne i themi që të lutem përdor shiringën tënde, mos e shkëmbë me tjerë, duke shkëmbyer me tjerë mund të marrë sëmundje të tjera si hepatitit C, si HIV, po më thonë të janë gjitha barra që janë për ne, për shoqërinë, për shtetin, më thonë një person që infektohet me HIV, një person që infektohet me hepatit C, edhe shumë prej tyre ka të smur, ka të infektuar me hepatit C. Kemi shumë në vendet, kemi shumë. Midis përdorësve, sidomos ata që kanë injektuar. Dhe kjo është një barrë, një kosto e shtuar, prandaj më parë vura theksin që nëse investon 1 lek në terapi tilla, ti fiton 12 deri në 15 lek duke futur gjithë ato kosto i dhash. Burgu, spitali, humbja ditëve të punës, ja i nuk është i kthjellur për të punuar. Do të thënë gjithë kostot që shtohen tek ne që paguajmë mundet ti me taksave dhe në një formë tjetër. Por prindit i kanë vënë që janë shumë pjesëmarrës dhe ndihmojnë ose partnerja që vinë, marrin pjesë. Dhe kjo ndikon shumë mirë, domethënë ke një person që ka ardhur marrë terapinë. Kush janë rastet më të vështira, të moshave të reja apo personave që kanë një farë moshë? Moshat e reja sepse akoma nuk e kanë shijuar, po themi nuk e kanë, domethënë është pjesë e mojt mjaltit në përdorimin, pasaj vazhdon ti je ke akoma ke pjesë kënaqësisë, domethënë nga droga, sepse drogën nuk duhet ta demonizojmë, sidomos kur flasim me të rinj, nuk duhet themi gjëra të pavërteta, ta demonizojmë drogën, ta bëjmë sikur ajo është. Dhe besoj që ky ka qenë problem. Edhe kur flasim është trajtuar kështu dhe ndoshta ka zgjuar shumë kurreshte. Dhe kur flasim për drogat, kemi drogat jashtëligjshme, drogat e rrugës, cilët janë akoma më të rrezikuara sepse me shtesat që ju fusin me element të tjerë, më thonë ti mund të mësosh overdose nga vetë droga asasia që ke marr, po nga shtesat që janë të dëmshme që janë futur në drogë, që shpesh nuk janë një paracetamol, po them, po janë substanca. Flasim edhe për drogat e reja që janë në Shqipëri, psikoaktive, droga që ne më thonë nuk i psikodelike. Nuk i kapin psikoaktive. Më thonë gjithë drogat janë psikoaktive, se psikodelike ndoshta më thonë mund të ketë një grup përcaktuar përdorusësh, LSD e tjerë. Po droga që hyn në kanale të tjera dhe që nuk kapen kohë nga policia ose nga shteti, ndërkohë ajo mund të bëjë dëmin dhe ne si jemi të vetëdijshëm nuk kemi sistem alarmi, po them, për të thënë shikoj hyri kjo drogë dhe ka këto specifika, për shembull, fentanilin në Amerikë po bën namin. Një lloj droge, një opioid në Europë është bërë shumë, më thon, shumë dëmsjellës, si mund të hyn në Shqipëri dhe ne si jemi të përgatitur si shoqëri. Drogat e klubeve gjithashtu domethënë që përdoren trin që ti si kontrollon dot në për diskoteka, në për gjëra që dhe për këto ne skemi, më thon, duhet kemi, nuk kemi një bashkëpunim, nuk shoh një aleancë përveç një koalicioni që kemi bërë lutën kundër drogës, sot në orë 7 kemi një aktivitet te Parku Rinia. Po një aleancë që ngelet vetëm në kuadrin e takimeve mbledhjeve dhe nuk shoh një, më thon, një suport, një financim, një pjesëmarrje që të vi dikush të thotë një fjalë frymëzuese, po them. Holte, a duhet që përpara se ne të rinjtë i themi mos ndal, pra ti vëm kryqin e kuq atje tek këto lloj temash, ti shpjegojmë pak se çfarë i ndodh nëse e përdorin. Dhe ti shpjegojmë vërtet të gjitha hapat, të gjitha proceset, ata të jenë të vetëdijshëm, të marrin të gjithë informacionin dhe pastaj të kuptojnë vërtet arsyen pse mund të bëhen të varur. Ndoshta duke thënë e ka edhe instinkt njeriu, një gjë që kur është fëmijë, mos ai do të shkojë ta bëj. Kështu që ndoshta duke e kuptuar pak vërtet se çfarë ndodh duke provuar dhe duke tentuar këto lloj drogrash, çfarë pasojë është i sjell në jetën e tij, ndoshta mund të jetë strategji më efektive. Atëherë po nis nga kjo e fundit që juve tha duhet një strategji e mirë menduar. Domethënë ne jemi shumë pak, domethënë Teen Challenge apo Action Plus janë shumë pak në gjithë këtë amalgam të gjës që ndof, sepse po flasim domon për një Shqipëri të tërë, domethënë ç'është vetëm Teen Challenge që është një qendër diku apo ç'është vetëm Action Plus, më duhet një strategji e mirë menduar, duan duhet të futen në lojë aktorët vërtet potencial, domon që po flasim Ministria e Linjës, po flasim departamenti i toksikologjisë, domon duhen lojtarë shumë që të ndërhyhet. Megjithëse ka pasur ndër vite, Action Plus ka pasur projekte ndër vite për shkollat e mesme, shkollat nëndjeçare, neve po ashtu na kanë ftuar si Teen Challenge te ky koalicion kundër drograve, përsëri është shumë pak, sepse duhet të flasësh në çdo shkollë nëndjeçare, po flasim tani më, jo më të mesme.
nënvjeçare për këtë informacion, për ta ezauruar si gjë, në idenë që ati të riu, të reja, ati adoleshenti, ti bëhet e qartë si që ndronë gjëja, do më thëmë, cilat janë pasojat në këtë X ullëtim, cilat janë pasojat në këtë X ullëtim, sepse është shumë, pasaj do këthemi të rikuperimi dëmit në qofë se ecet në këto rrugë. Se pikërisht kjo që ata nuk e mësojnë këtë informacion dhe kur e marrin rrugës, pastaj, aty fillon konfuzioni, pse s'ma thanë, pse, po, duke qenë se jemi në limite, një mesazh në këtë ditë që është shumë e rëndësishme edhe për ju, drejtuar, sigurisht për dorëzuesve, por edhe atyre që bëjnë shumë mirë që asë nuk e kanë çuar në vëmendje. Atëre, unë po e nisë nga ajo që u shprehet pak më përpara, do më që kjo nuk është një betejë vetëm e dikujt, e një televizioni, e një familje, e një organizate, apo UF-je, diku është një betejë e gjithë shoqërisë. Kështu që sidomos sot, më së shumti, le të bëhemi gjithë bashkë për t'i qenë më afër këtyre personave dhe për t'i ndihmuar. Familja, shoqëria civile, shoqëria në tërësi, institucionet shtetërore, OJF-t e ndryshme, shkollat, le të qëndrojmë bashkë për të parë këtë fenomen që tashmë e ka pushtuar, jo më do të pushtoj, por e ka pushtuar shoqërinë shqiptare. Ky është për mua kumti i kësaj dite, do më le të bëhemi bashkë, për, jo vetëm për t'i sensibilizuar, për t'i ardhur në ndim, sepse nuk po flasim më për 10 persona, po flasim për 10 mijëra individ përdorues që kanë shkuar. Po, gjenc fundit, për mos... Fundit është me gjithë dhe logo e ditës, është parandalimi i cili duhet bërë, mos të humbet asnjë lloj brezi në përshkolle, sepse ikin breza dhe nuk marrin informacionin e durë dhe thonë dëmi, më thonë siguria e tyre është e para, më thonë te kemi logon tonë, të zvogëlim sa më shumë dëmi që pësojnë të rritë, po dhe siguria e tyre duhet jetë e para, prioritet edhe për shtetit. Faleminderit shumë që ishit sot. Komplimente për punën. Stacioni i fundit. Dhe kam përshtypjen që do të jetë aty tek ato temat që i ka qenë. Gatimi është dhe kush e di çfarë është duke provuar. Berat dhe gat, oh ja, Berat gatuat shumë mirë, kështu që të shohim pak tani Arment me çfarë do na mburesh. Si të ka mbajtur një ruria deri tani Arment? Atëherë po prandaj thash që është më katë shkosh në Berat i ngopur, kështu që do ta lësh atë bark me rezervë bosh për të shijuar gjitha gatimet të mira dhe të shijshme aq më tepër bio që serviren në Berat. Un jam me Alfred Cecën, i cili është supermarës në fushën e turizmit, me një bujtin, si shumë tjera, besoj apo jo, Alfred, në këtë pikë. Kyrë besoj është një mëngjes i parë për gjithë turistët apo jo? Ky është mëngjesi që e bëjmë për ditë, për turistët, dhe mundohemi që ti kënaqim me të gjitha mundësit që na jepen. Duke filluar nga vezët e freskët, të gjitha e keni bio, nga vezët, nga kekun që e gatuajmë vetë. Fillojmë pasaj me gjitha këto që shikoni në tavolinë, janë gjitha të freskët. Gatuhet mirë në Berat, shumica e qytetarëve zgjedhin disa zona specifikisht vetëm për ushqimin. Është e vërtet. Berat i gatuhen dhe të gjitha bujtinat gatuhen shumë mirë. Çfarë servirat më shumë? Por në një avienze për të qeshur, po ushqimet tona tradicionale i kanë qef. Sidomos vjenezin e Beratit, që bëjmë në biftekun e Beratit të mbushur, rom steak qoftë e shpijet i bëjmë, pasaj fillojnë me zorzavallet, patrogjanin e mbushur, dhe speskat e mbushur, i e pëlqejmë. Pasaj gatime tradicionale, këto janë tradicionale që i bëjmë të gjithë në përgjësi, dhe kënaqem. Keni ndërturur ndoshta midis tradicionales dhe ndoshta diçka moderne. Normalisht nuk besoj se dikush kërkon linguini apo spagetin Berat, jo, por jo. Asnjë, s'ta ka kërkuar. S'ta ka kërkuar. Vetëm të tradicionale. Po. Ata që ndojnë vetëm tradicionalet dhe i kanë qef tradicionalet. Në sa vite është operoni në fushën e turizmit dhe si e keni parë që tu është si zhvillim vit pas viti? Çdo vit, këtu është në rritje. Ne ndonim se do ishte 3 muaj, 4 muaj, po sa po vjen edhe po rritet. Berati po merr edhe 6 muaj. Besoj se është në rritje gjithmonë, çdo vit do ketë rritje. Ju personalisht sa për sa vitesh keni? Ne kemi 3 vjet. Jemi të kënaqur. Me pronë timet po të semi
të mbyllur. Deri në shtator, po edhe tetori, besoj se do na vinë, besoj se sjatë. Deri në tetor sjatë. E keni pasur shtëpisë të trashëguara, apo keni bërë investim? Ne kemi bërë investime të kjo shtëpi, e kemi ribler, me fjerë kemi bler si shtëpi. Unë kam pas pasion këtë punë, dhe vendosa për ta shuar në vendet pasionin tim. Dhe deri tani jam i kënaqur. Punoni familjarisht, pra si menaxhohet? Po, ne punoj me familjen, Lusë, dhe kemi punësuar dhe 2-3 gra që i marim, i punësojmë. Po. Lurisë, çfarë thonë? Pra, çfarë kënaqet më shumë në Berat? Është ushqimi, është mikpritja juaj, është vetë qyteti i cili ka një pamje të mrekullueshme? Berati është mangji i gjithë. Mangalem, Goricë, Kala, është një magji. Gjitha shtëpit që shikon këtu në Mangalem janë ndërtuar mbi shkamp. Ata maniten kur vinë dhe kanë qef. Dhe në një ditë ata e kanë çuar 2 ditë dhe 3 ditë ndajtën në Berat. Kjo na pëlqen dhe ne. Na jep mundësinë që edhe ne të punojmë më shumë. Zgjatja e qendrimit? Zgjatja e qendrimit do të thotë që ata din ku shkojnë, din ku vënë, kanë informacion dhe po të se i plotësojnë të gjitha qa kishën, qa kanë për të parë. Po, një natë qëndrimi ndoshta shoqëruar dhe me pjesën e çmimeve të kuzhinës. Si mund të variojnë në Berat për një turist apo edhe për ata cilët janë shqiptarë, cilët ende nuk e kanë vizituar Berat? Tani me saktësi varet se çfarë zgjedhin. Ku do akomodohen? Por ushqimet e Berat janë të freskëta dhe nuk janë shumë ushtrete. Nuk janë shumë ushtrete. Një drek apo një tark nuk janë shumë ushtrete. Verat i kemi të gjitha se Berat i kemi goxha verat të mira. Dhe vajullirit. Dhe vajullirit, po tjetër. Dhe vajullirit. Dhe kjo na jep mundësinë që ne po thoj se kemi të gjitha furnizimet në Berat. Përveç një bire që e marim birën tërë dhe korqa tirane. Po, preferojnë, si tu ashtë, edhe të produktet verën e kërkojnë specifikisht vëndi, apo le temi ushqimit e tjera, pra ka një loj, si tu ashtë, fanatizmi që duan pikrisht atë të vëndit, pra e kërkojnë me ngullë pjesën e gatimeve? Dhe gatimi në diskutohet, po dhe pijet i duan të vëndit. Duke filluar në virat dhe birat i duan të gjitha të vëndit. Ashtu si vem ne që të vëndë provojnë diska të tyre, po dhe ata ka kënajsi të marim. Si shikoni në vimësi pjesën e turizmit? Rikthejnë turistët qoftë në bujtinën tuaj apo qoftë në Berat, kërësisht kur shikoni në përlagjet të ndryshme të qytetit, rikthejnë ka të rinjë cilët vinë me rekomandim, pra që fa ndodhë me pjesën e vimësis? Unë them se në 3 vjetë me janë këthyër 2 turistë. Një ishte zviceranë që kishte prontuar për një natë dhe nuk e pa dot Beratin. Dhe u kthye përsëri dhe ndeti 2 net të tjera që e përfundoi të gjithë. Çka kishte për të parë me fjalë i ka parë. Dhe kurse te puna tjetër në vazhdimësi unë them se do ketë. Dhe 4 vjetë tjera Berati do ketë një bombë, jo Berati për një Shqipëria. Po. Ne themi se do kemi prap një bombë të madhë dhe pas 4 vjetës. Po, në këtu nuk do ndale turizmi asë një. Se nuk është ndalur dhe më bërë para. Po, sezoni dimrit ka diçka që të rejsh? Më vinë turizmi vendës të shtunave për një natë ose të premë të shtunë djenë. Vinë, preferoj. Amen. E ka një të Berati. Amen, në dëgjon? Tani sepse ndërkohë ju flisni, ne po shikojmë me shumë vëmendje syt i kemi përqendruar te tavolina që keni atje dhe me sa po kuptoj është mund të quhet kështu një mëngjes i vonë, ë? Po çka ka njëra aty? Vetëm një vin. Na tregoni pak çfarë keni mbi tavolinën atje. Por jo shumë i vonë. Çfarë po ju vjen në tavolinë? Sa po na erdhën petla, djathtë i freskët. Sa po na erdhën petla, djathtë i freskët dhe gjitha disa si thua, aty lëre mos e ruaj. Barbecue të vogla. Ka ulon apo çtu desh njëherë që pse duhet që ta shihnim tani me kaq detaje nga afër. Ta thot kështu se çfarë kanë përgjithësi edhe. Aha, pastaj pjesa e kekut dhe frutat e freskëta, por nuk ngarkohet shumë turisti që në mëngjes, pasi ka për të bërë kilometra dhe hapa.
Berat, kështu që Dreka dhe Darka besoj janë më të bollshme. As ti s'do ngarkohesh fare besoj. Kështu që kështë i thjesht. Ja, do përmbajemi. Na prezanton të njësisht. Atere, ne po e mbyllim Armen, po të lëm të shiosh këtë mëngjes të këndshëm në Berat. Falenderoj nga tosha live që mbylleni. Po jo, e morëm mend vet. Që falenderoj nga ana jone edhe të ftuarin tënd dhe të presim nesër kthej pastaj. E meriton. Po themi sill pellu se jam ftuar deri në dishëm. S'kemi ç'bëjmë, ja, kjo është faktën një nga gjërat pozitive të kur del jashtë studios. Atëherë ditë sa më të mbarë falenderoj zotërisë edhe shpresojmë Beratin ta kemi sill sa do pak në lidhjet tona, ja vlen një qytet që ka për çfarë të tregoj, për çfarë të buren Beratit. Absolutisht. Kështu që fundjavat mund të jenë fantastike në Berat. Faleminderit. Ëmbël me petulla edhe me gjëra të shishme kemi ardhur në fund tani, ëh, na ka marrë uria edhe neve, se kemi qenë